Përshëndetje dhe mirëmbroma të gjithëve, mirë se vini si çdo të diel në Fairplay në radio televizionin Ora News. Është luajtur futboll, ka patur detaje interesante nga java 10 e Superligës e flamurtari është këtë javë ai që ka ankesa për gjykimin pas barazimit 1-1 me Teutën në takimin e luajtur dje. Ankesa për gjykimin dhe administratori Idrizi thekson që nuk është hera e parë për flamurtarin, madje sezon pas sezoni kjo skuadër vazhdon të ankohet për gabimet arbitrare. Në fakt ka patur edhe tension në korridoret e stadiumit të Vlorës dhe gjyqtarët janë shoqëruar nga forca të shumta policie në përfundim të takimit me Teutën. Megjithatë, shefrat mbeten të barabarta, do të analizojmë se çfarë gjuhe kanë prodhuar gjyqtarët në fushën e lojës dhe a kanë qenë të drejta vendimet e tyre në diskutimin me panelin ton. Kuptohet që vëmendja do të shkojë edhe tek barazimi mes Kamzës dhe Tiranës dhe pikës së parë të bardhebluve në erën Mema. Problemet vazhdojnë të shoqërojnë skuadrën e kryeqytetit edhe pas kësaj jave, ndërkohë që Kamza zbret në klasifikim nga fitoria e luftëtarit sot përballë Kastriotit, ndërkohë që dhe pikë të rëndësishme ka marrë në derbin e Veriut Kuksi me Laçin. Këto kanë qenë ato që ka prodhuar java e 10, por mbetet për të luajtur edhe sfida më e rëndësishme mes Partizanit dhe Skënderbeut, sfida që në një farë mënyre do të vendosë edhe kreun e tabelës së klasifikimit. Gjithçka mbetet për të parë në takimin që do të luhet nesër, por gjithçka do të trajtohet këtu në një prag sfidë shumë të rëndësishme në panelin ton me të ftuarit. Do të ndalemi tek ndeshjet, por kuptohet që një vëmendje të veçantë do të ketë dhe kategoria e parë e futbollit në javën e saj të 7 dhe aty ka patur takime interesante, pa gola në fakt, por ndeshje shumë të rëndësishme. Jo vetëm kjo, ne do të trajtojmë një temë në fakt që është diskutuar shumë javët e fundit në panele dhe studio televizive, përsa i përket vendimit të qeverisë për mbylljen e basteve dhe kazinove në vendin ton duke filluar nga 1 janari. Çfarë ndikimi do të ketë ky vendim tek sporti ynë, tek futbolli, a do të parandalojë trukimet dhe çfarë sjell për klubet shqiptare, duke qenë se një pjesë e mirë e klubeve në fakt kanë marrë edhe mbështetje publicitare nga kompanitë e basteve. Të shohim çfarë ndikimi do të ketë dhe a do të vijnë më baste sportive edhe pas 1 janarit. Gjitha këto do trajtohen në një panel shumë special në mbrëmjen e sotme. Nis prezantimin nga zoti Dritan Dervishi, ish drejtor i klubit të Partizanit dhe Kuksit. Përshëndetje Dervishi, mirë se vjen panelin tonë, është kënaqësi të kemi këtu nga Italia menjëherë në studion e Fairplay. Zoti Eduard Zhupa, specialist i njohur futbolli, ish trajneri i skuadrës së Partizanit. Përshëndetje Zhupa, mirë se vjen panelin tonë, është kënaqësi të kemi sot. Zoti Angel Musai, drejtori i gazetës së përditshme Telegraf. Përshëndetje Angel, mirë se vjen në panelin ton. Zoti Lirim Zalla, analist i njohur sportiv, gazetar sportiv me një karrierë shumë të gjatë në televizion dhe në median sportive. Përshëndetje Lirim, mirë se vjen në panelin ton. Përshëndetje, mirëmbrëma. Dy specialistët e përhershëm të këtij paneli, profesor doktor Artan Shyti, prorektor në Universitetin Marin Barleti. Përshëndetje profesor, mirë se vjen, dhe specialisti i gjykim, specialisti i futbollit dhe trajneri i njohur zoti Ernest Gjoka. Përshëndetje Gjoka, sot do të marrësh dhe pak për gjykimin, me që të cilësova pak si specialist gjykimi. Kishe fut në rrethat. Okej. Shohim se çfarë ka ndodhur në këtë javë dhe pse mbetet për të luajtur Partizani Skënderbeu. Regjia do na ndihmojë dhe me grafikën, me rezultatet e javës, kanë qenë interesante në fakt ato që kemi parë në ndeshjet e djeshme dhe të sotmet. Këto janë rezultatet: Kastrioti luftëtari 0-2, Kamza Tirana 1-1, Flamurtari Teuta 1-1 dhe Laçi Kuksi 0-1. Partizani Skënderbeu do të luhet nesër në orën 19 në kryeqytet në stadiumin Selman Stërmasi. Shohim edhe klasifikimin e përgjithshëm pas kësaj jave. Vendi i parë dhe i dytë mbetet i hapur për atë që do të prodhojë nesër sfida e mbetur, ndërkohë që në skuadrat e tjera kemi këto shifra: Partizani 22, Skënderbeu 20, Kuksi 19, Laçi 16, Flamurtari dhe Teuta 15, Tirana dhe luftëtari 9, Kamza 8 e në fund Kastrioti në kuotën e 4 pikëve pas përfundimit të javës së 10 të Superligës. Fillimisht do të qëndrojmë tek tema që anonçova dhe pak më parë, do të ndalojmë pak te bastet sportive, të mirat dhe të këqijat që sjellin ato për sportin në vend. Shohim një kronik të përgatitur për të futur më tepër tek tema jon dhe mëngjherë më pas me analizën e panelit tonë. Duke nisur nga data 31 dhjetor i viti, do të pushojnë së funksionuarit gjitha kazinot elektronike. Ndryshimi i sotëm përfshin edhe bastet sportive.
Situata politike në vendin tonë nuk është e qetë. Akuza dhe kundër akuza nga majoranca dhe opozita. Kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, prej disa ditësh ka deklaruar se do të mbyll një herë përgjithmonë bastet sportive. Ndërkohë, nisme e qeverisë për mbylljen e lojrave të fatit dhe basteve sportive hyn në fuqi në 1 janar të vitit ardhshëm. Edhe pse ministri i Financave Arben Ahmetaj deklaroi në kuvent se po përgatitet një program rikualifikimi për të gjithë ata që do të dalin të papunë nga mbyllja e kazinove dhe pikave të basteve, ky nuk është i vetmi shqetësim që mbetet. Lajmi i keq vjen edhe për sportin. Kompanitë e basteve operojnë me ndeshjet e futbollit dhe duhet të financonin edhe për sportin, duke reklamuar në ndeshjet e ndryshme sportive, gjë që u lejon ligji. Ato ndihmojnë njërazi edhe klubet e futbollit. Në fund të fundit, sallonet e basteve janë vende ku mblidhen dhe ndjekin aktivitetet sportive. Mira njerëz që nuk kanë mundësi të blejnë dekodera, dhe jo të gjithë janë të prirur të luajnë baste, duke lënë shumë parash. Mbetet për të parë se çfarë ndikimi do të ketë tek sporti mbyllja e kompanive të basteve, të cilat mund të reduktoheshin dhe të sistemoheshin, por jo të mbylleshin plotësisht. Megjithse sporti nuk ka marrë asgjë nga kompanitë e basteve, shteti shqiptar merr 45 milion euro prej tyre. Pyetja që lind natyrshëm nga ky vendim është nëse do të pastrohet futbolli ynë nga mbyllja e basteve. Ekipet e futbollit shpeshherë kanë qenë në akuza për trukimin e ndeshjeve dhe mbetet për të parë nëse ky ligj do ndihmojë në gjenerimin e plagës së rëndë të sportit apo thjesht do t'i transferojë paratë dhe bastet në kompanitë jashtë vendit. Rikthehemi në studio, ju kujtoj që jemi live në radio televizionin Ora News, por ju mund të ndiqni edhe në live stream në faqen tonë në Facebook Fairplay nga Enkeleida Zeko, por edhe në oranews.tv. Mund të dërgoni aty komentet dhe mendimet tuaja në lidhje me temën që ne kemi përgatitur për mbrëmjen e sotme. Çdo gjë publikohet live në mbrëmjen tonë sportive. Menjëherë do të nisim diskutimin këtu në panel dhe shyti si kryetari shoqatës kompanive të basteve, është i pari që duhet të flasë normalisht, ka fol ish kompanive të basteve, është në fakt ai që ka folur gjatë gjithë këtyre javëve për pasojat që do të ketë mbyllja e basteve në Shqipëri, por ajo që na intereson neve sot nuk është vetëm kjo, vetëm ndikimi që do të ketë në ekonomi dhe anë të tjera, por ndikimi që do të ketë në sport. A vlen të mbyllen kompanitë e basteve dhe çfarë pasoje sjellin ato sportit në vend? Me sigurisht do them në gjithë tre nga ato që kam thënë këto 2 javë, po ajo që ka rëndësi është që bastet sportive janë një nga format e shfrytëzimit sportit, format ligjshme, format ndershme, format pranuarat, miratuara nga shteti, dhe bashkë me shitjen e biletave, me drejtën televizive, me shitjen e materialeve sportive, janë ato mundësi që sporti ka për të gjeneruar para. Ka qenë historikisht kështu, për fat keq, për disa vite më radhë nuk u shfrytëzua, tani që filloi të shfrytëzohej dhe tani që sporti mund të merrte rreth 400.000 euro në vit nga këto shteti flas, përqindja që ka me ligj që duhet marrë sporti, ndërkohë kur i gjithë buxheti i shtetit është më pak se 2 fishi i kësaj, vetëm nga kompanitë e basteve merrte 400.000 euro, u vendos për t'i mbyllur. Tash, patjetër që në Shqipëri merr shumë pak sporti, shumë pak. Patjetër i duhet luftuar për të marrë më tepër, në ato 45 milion euro që merr në nivel qendror apo lokal. Në nivel lokal edhe mundet të ketë marrë diçka sepse separaci mblidhen nga taksa dhe shërbejnë pastaj për të financuar klubet. Në nivel qendror, përsërisë është shumë pak dhe në vend që të synojë ose të luftojë nga sporti për të marrë më tepër, ajo që le të themi bëri përshtypje dhe është herë e parë që po e them nga mbas gjithë këtyre daljeve në televizione në këto 2 javë, është që sporti nuk u ndje fare. Sporti nuk u ndje hiç, institucionet që marrin para, klubet që kanë nga një sponsor që i jep, nuk u ndjen, thoshin që shiko, mos na e hiqni, ndoshta s'do ndryshonte asgjë. Ndoshta nuk do sillte domethënë modifikim të me këtë do thuar që dhe sporti në vetvete është dakord me këtë vendim? Sporti në vetvete nuk e ka idenë e asaj që ndodh rreth qarkëti, nuk do të di për asnjë nga burimet alternative të financimit. Sporti në përgjithësi merr shumë qesharake nga dera televizive, nuk ka spektatorë që do thotë nuk merr para nga biletat.
nuk shet bluza kombëtarja, kam përshtypjen ka një politikë më të qartë në shitje bluza e si burim financimi, klubet hiq, kur them flas për sportin që është futbolli, sepse pjesa tjetër pastaj nuk ekziston fare në sensin e këtyre që po themi ne. Dhe unë besoj që në kuadrin e përpjekjeve që mund të bëheshin, kjo pjesa e basteve, lufta për të marrë më tepër, po të kemi parasysh kompanitë kanë vënë në skedina dhe ndeshjet e kampionatit kombëtar, duhet ishte më e madhe, unë besoj që përsëris, megjithëse mund mos ndryshon dhe gjithë paktën duhet ndjerë si në i farmase dhe më thënë reagim, sepse ka disa klube që vënë kompanit nga mbrapa në stadiume. Ka dhe disa stadiume të cilat të reklamojnë edhe kompanit e basteve në kohë që luajnë takimet. E vetëm një reklame lejuar me ligj që shteti shqiptar ka vënë, duke kaluar në nivelin maksimal të shtrëngimin, Italia atë që ne kemi bërë gjatë botrorit bashkë e bën në çdo të diel, duke marrë kvotat e snajtë dhe duke i transmetuar për dhënë pra një formë për treguar, sepse përsëris është një nga ato mundësitë që ka, është se ka disa të çmendur që duan të lënë lekë të shtëpisë ose shtëpinë në bixhoz, kjo është diçka që edhe po u mbyllën bastet, ka forma përfund për ta ushtruar vesin, po unë besoj nga shivat që kam që pjesa dërmuese atyre që luajnë janë njerëz që shkojnë për të parë një ndeshje, nëse nuk vën një bilet 2000 lekë, marrin pinë një birrë dhe shkojnë në shtëpi dhe shohin ndeshje. Kështu në këtë kontekst, për mua ishte pa justifikueshme shumë ajo pjesa e vesit, pjesa e dëmit ekonomik. Arsye tjera mund të ketë, po e përsëris nuk është kjo problemi që më shqetësoi. Ajo që si thua më bëri përshtypje është që ose mirë që më dhimbs ishte që u hoq edhe një burim i vogël, mund të ishte shumë më i madh financimi, por mund të ishte edhe më i madh po që se bëj një përpjekje e përbashkët që sportit të merrte më tepër para, tashmë kjo është një mundësi e mbyllur, ndërkohë kur mundësia lojtare për të luajtur, duhet thënë sepse u mbyll aktiviteti i kompanive të basteve. Lojtarët mund të luajnë dhe unë nuk besoj se do të kapin në një tafusin në burg një lojtarë që luan me kompanitë e huaja, sepse ajo është akoma e vështirë për të bllokuar. Kështu që, domethënë, në një farë mënyre edhe në këtë drejtim, në vend që të bëjmë një hap përpara për të financimin e sportit, mua më duket, kam bindjen që është një hap mbrapa dhe është një zvogëllim mundësie financiare për të marrë financim që sporti ka. Mirë, kur flasim për kompanitë e basteve dhe flasim për bastet në tërësi, mendja më njëherë na shkon lirim tek trukimet e ndeshjeve. Dhe Shqipëria shpeshherë është përfshirë në të tilla diskutime, sidomos skuadra e Skënderbeut për trukimin e takimeve. Mbyllja e kompanive të basteve, a përkthehet për një pastërtim më të mirë të sportit tonë apo nuk ka lidhje fare me këtë gjë? Për mua nuk ka lidhje fare, sepse e vërtet që kompanitë e basteve i kanë kuotuar ekipet shqiptare, po natyrisht me limite deri në ekstrem, kështu që nuk ka lidhje fare rezultati sportiv i futbollit shqiptar me mbylljen e kompanive të basteve. Unë do të thëj një gjë tjetër, për mua basti po me emërtim të ndryshëm ka lindur mira vjet më parë, që kur është shpikur gara. Në momentin që është shpikur gara, është shpikur dhe basti. Dhe bastet do mbyllen vetëm kur mbyllen garat. Unë jam dakord me vendimin vetëm në një pikë. Sepse për të bërë një riorganizim, pasi të gjithë jemi dëshmitar që në Shqipëri arriti një ekstrem në numrin e hapjes së pikave, në dëndësinë për rrugë, për lagje, për mahall, nuk e di se çfarë, të gjithë jemi dakord në këtë pikë. Dhe vetëm duke e mbyllur totalisht mund të riorganizohet. Mendimi im dhe ajo që unë çoj në përmend është që do ketë një riorganizim. Në rast se shoqata ringrihet për të përgatitur një platformë dhe për të serviruar qeverisë në bazë të një riorganizimi, do të kthehet sepse gjithë bota e ka. Lindja, perëndimi, të gjithë kanë baze sportive, të gjithë janë të organizuar, i ka shteti, edhe shteti ka toleruar. Greqia deri voni ka pasur vetëm një kompani, OPAP, tani ka hyrë presidenti i një klubi, siç është AEK, dhe ka blerë 10% të këtyre aksioneve. Pra, unë shpresoj se do ketë, ose mendoj, që do ketë një riorganizim, por pa e mbyllur kështu siç e mbyllën, nuk mund të bëje dot riorganizim. Duke toleruar një apo dy prej syresh që janë në një numër të madh, nuk mundesh dot që ta riorganizosh. Kështu që në këtë pikë mendoj që edhe Shqipëria, si gjithë shtetet e tjera, do të ketë një organizim ke basti për të qenë ndoshta më e kontrolluar, për të qenë më e organizuar dhe për të qenë më e disiplinuar në shpërndarjen e këtyre pikave në qytete apo në qyteza. Unë mendoj që basti, jam dakord me shtytin që basti nuk ndalohet, të thash basti ndalohet kur mos ketë garë. Në rast se ka garë, gjithmonë ka bast. Pra do të kemi baste klandestine, thënë ndryshe.
klandestine të marrë vesh në Tiranë, historikisht kanë qenë bastë edhe në kohë komunizmit. Edhe në komunizmit. Edhe në kohë komunizmit, bile, kanë bërë lotot. basti është ku ka garë. Unë kam pas rasin kombinat, vinë pas 50 lek qas bret nga autobusi i pari, burra për gru. Nuk mund të ndalosh do të basti, nuk ka shansë, sepse ku ka garë ka dhe bast. Atere, unë mendoj që me këtë stopim, që jam dakord 100%, sepse basti stopimi 0, mund vinë një reorganizim më i mençur, më perëndimor, më praktik, më i vlefshëm për gjithë njerëzit. Dëgjoj si është puna Enkeleida. Në një pikë bastesh janë disa kategori njerëzish që hynë. Hynë ai që do me pa ndeshjen dhe s'ka lekë vër bast. Ose nuk ka qef bastet, po ka mundësi të shofi 3-4 ndeshje një Nuk ka dekoder në shtëpi dhe do të shikojnë ndeshjet e fundjavës. Edhe po ta ke dekoderin, do me i pa të 3 ndeshjet, nuk i shef dot. E para. E dyta, hynë ata të cilët duan të luajnë pak lekë për ta parë me adrenalin ndeshjen. Hynë ata që parazitizmi ose papunësia e kanë kthyer në punë dhe mendojnë se do fitojnë me të. Nuk duhet t'i përzihen të gjitha kategoritë në një emërtim, sepse po t'ishte ashtu edhe bota e avancuar dhe perëndimore që është shumë përpara nesh, do ta kishte ndërprerë me 0, me sopat. Kështu që unë mendoj që këto kategori duhet marrin, si më thënë, shpërblimin e tyre sipas mendjes që kanë, sepse gjithë secili mendon dhe vepron në kokën që i kam bishpallët e veta. Kështu që, unë jam dakord me mbylljen drastike, pra 0, dhe organizimin e tyre me një platformë të paraqitur nga shoqata, të argumentuar nga njerëz që din të krijojnë ligje, pra nga juristë të zot, për ta përgatitur, ndoshta edhe për të bërë një kopjo të organizimit nga vendet perëndimore të cilat ne përmendëm. Është në Gjermani. Po ta shohësh në Gjermani është e përhapur, janë të përhapur kompanitë të basteve. Në Itali ishte zna i vetëm, janë shtuar të tjerë. O papi bëri, që ishte shtetror në Greqi, bëri shitje aksione. Pra, do ta përzjej edhe me privatin. Unë mendoj që do vi dita shumë shpejt që edhe në Shqipëri do të mendohet për një platformë më të saktë organizimi të basteve sportive në Shqipëri. Në një farë mënyre, kompanitë e basteve dhe mbledhja e këtyre personave për të ndjekur ndeshjet brenda një ambienti të rrethuar me televizor, duket sikur ka larguar edhe tifozët nga stadiumet. Mos mbyllja e kompanive tani do të na rikthejë tifozët, si e shikon Unë do të thosha, Enkeleida, duke qenë që duke u futur edhe pak te pjesa politike, se mua më takon duke qenë edhe gazet politike, mendoj që më shumë se sa qëllimi dashamirës që po i vihet në ndihmë qytetarëve dhe mirë bëhet që tu vihet në ndihmë qytetarëve, do duket se qëllimi është pak propagandistik. Aq më tepër që kjo fillon në janar, aq më tepër që në 6 mujorin e fundit ne kemi zgjedhjet lokale dhe në rast se do të ishte kaq i sinqert kjo dashamirësi ndaj qytetarëve, ndaj njerëzve, ndaj të gjithë taksapaguesve, ndaj të varfërve, të paktën do ishin marrë reforma të tilla që të mos largoheshin shqiptarët jashtë Shqipërisë, të mbylleshin koncesionet që glabërojnë miliona dhe miliona para pikërisht nga taksat e shqiptarëve dhe shqiptarët vënë në spitale nuk marrin dot një shërbim, nuk blejnë dot një ilaç, po vënë e paguajnë. Dhe nga ana tjetër shifet një lloj diferencimi midis kazinove, basteve, lotarive të ndryshme, bingove, telebingove, disa ekzistojnë, disa nuk do ekzistojnë, madje disa biznesmen të fuqishëm ka filluar të marrin dhe objektet në periferi Tiranës duke respektuar ato parametrat të cilat ata i kanë përcaktuar dhe këtu do jemi në janar kur shikosh që emra të dëgjuar të fushës së biznesit, të kompanive të fuqishme nga të gjitha llojet, të naftës apo të minierave, do të kenë kazinot e tyre. Mendoj dhe gjykoj që kjo është Si do të kenë kazinot e tyre? Kazinot do të mbyllen nga një janari. Patjetër që do gjenden mënyra dhe do jetë Do legalizojnë në një vend të caktuar. Elektronike do mbyllen dhe sa kazinot do jenë në hotelin e Pesye. Pesye larg me qytetit. Larg qendrave të banuara. Dhe ti je bindur që ato do grumbullohen në një dorë dhe të shfrytëzohen nga një njeri apo 2 apo 3. Pra, po kërkohet në një farë mënyrë të bëhet monopol, po thoni ju. Këto 7.000 punonjës që punojnë në këto qendra bastesh, por që në mbrapa kanë edhe 15.000 të tjerë, sepse sot është bërë dhe një analizë e gjerë që përveç humbjeve që do kenë lotaritë e basteve, do kenë dhe lokalet, sepse ato janë përdorur 50% si qendra bastesh, 50% si lokale. Dhe do mbyllen edhe lokalet, edhe ato që ka shërbyer. Këto janë faktorët ekonomik që thonë ju. Ndikimi, mua më intereson më shumë ndikimi që do të kenë në sport.
Ndikimi që do të kenë të komuniteti Nuk është se sportit. ka pas në ndim të jashtëzakonshëm sport. Dhe me mendimin tim, Për ta zgjeruar diskutimin dhe të përfshihemi të Ka qenë një gjithë. projekt që para 2 vjetësh kemi folë me zotin Shyti për çfarë mund bënte shteti për ndihmuar futbollin, sidomos për futbollin apo tanë mos gaboj, nga këto përqindjen Të merrte përqindjen e të ardhurave nga kompanitë e basteve. Nuk u bë kurrë, sepse nuk u ka parë kurrë me arsye që të ndihmonte sportin. Personalisht unë mendoj që ky lloj bixhozit si bastet apo dhe si këto Jo, tek makinerit. prezenca në stadium, tek pastërtia e futbollit, tek disa element, po nuk është po se them unë. nuk ka pas lidhje shumë kjo punë. Unë mendoj që kjo u bë më shumë si smundje popullore, që çdo njeri që kishte edhe 1000 lekë në xhep nuk shkonte pinte kafe, do shkonte të vente i faturë me baste X një zysh. U bë një si fundi i marrëzisë edhe këtu në Shqipëri në këtë çështje, pavarësisht se a është e drejtë apo s'është e drejtë, mua s'm takon me ta gjykoj, por që kishte ardhur moment që diçka turbullonte sepse çdo pikë baste ishte bërë si kërpull, në lagje ke një dyqan buke, një bast, një kafe, një parukeri, s'ka gjëra tjera në Shqipëri më. Nëse, kështu që kishte ardhur moment që ndoshta edhe kjo që thot lirimi ka një mundësi ndoshta ndryshe. Por një farmaci nesi, edhe informaci. Por që e mira do ishte që ai projekt që zoti Shyti kishte pas më shumë dëshirë që Prej shumë vitesh të paktën në këtë 10 vjeçarin e fundit që Shyti ka qenë gjithmonë prezent në programin tim, gjithmonë i kemi mësuar faktit që sporti të merrte sa më shumë të ardhura nga të gjitha mënyrat. Dhe njëra prej tyre ishte edhe përfitimi nga kompanitë e basteve. Do të shkonte diçka, ndonjë përqindje nga ajo, do kishte më shumë gjëra pozitive për klubet, sepse dihet që një klub futbolli punson gati 30-35 vet, që janë sportistë, administratët gjithë, dhe sigur të ndihmoheshin do ishte shumë mirë, por që asgjë s'u bë, as si projekt s'u realizu dhe si gjithmonë në Shqipëri, dhe sot po marrin një vendim që të mbyllet gjithçka. Kjo është çështje. Atëherë, Enkeleida, bastet janë mbyllur me ligj. Ne mos trim të qajmë se çfarë është bërë, sepse është marrë ligj, ka votuar parlamenti dhe ligji është i pakthyeshëm. Në këtë moment ne duhet mendojmë dhe duhet të diskutojmë dhe të propozojmë tani dhe nëpërmjet tanit edhe të gjithë atyre që drejtojnë kompani bastes, që me ligj përsëri riktheuni për të organizuar. Bëni një platformë, bëni me veshje shumë të mirë juridike, që dhe shteti të ketë logjik për ta pranuar, dhe logjika e këtij ligji të jetë bindse për gjitha dhe për anën sociale, dhe për anën ekonomike, dhe për gjithë shka, dhe me një platformë të reguluar, unë mendoj që kjo punë do të rikthehet. Do të rikthehet sepse mos ta lëm të lulëzoj në të zezë, por ajde ta organizojmë, por me një platformë ligjore të veshur mjaft mirë juridikisht për të mbrojtur gjithçka që vërtet shteti ka për detyrë të mbrojë. Pra, që ke moshat e reja ose të mitura, që ka ana sociale, që ka ana ekonomike, familjare, etj. Në rast se kjo do të rregullohet, dhe unë mendoj që ka hapësira shumë për ta rregulluar këtë. Mos rrim të qajmë çfariku. Kjo është me ligj, për të qenë e ndershme deri në fund dhe transparente deri në fund, qeveria duhet të pranojë nga grupet e interesit, të pranoj propozimin me rrugë ligjore. Siç u mor vendimi për të ndërprerë me rrugë ligjore, kjo rregullohet vetëm me rrugë ligjore. Tani ne mund të themi çfarë të duam, por janë dakord me Engjellin, janë 16.000, janë familje, janë të tjera. Unë po ju them vetëm plazma, televizor plazma sa ka në për këto pastore është e tmerrshme. Vetëm tavolina dhe karrike sa ka. Pash një të vogël sot aty po shpistime, ajo ka rreth 30 tavolina. 30 tavolina ka 120 karrike, minimumi. Ka 20 plazma brenda. Pra është një investim i frikshëm. Në rast se do kemi, edhe ajo e punësimit, jam dakord. Në rast se do të kemi, po me ligj duhet luftuar. Nuk mund të luftojmë dot pa pjesën ligjore, sepse ajo me ligj është mbyllur. Kështu që me ligj do rregullohet prapë në rast se do të kemi një organizim të mirë të shoqatës me kryetarin që ka luftuar gjithmonë. Ka vend këtu për të ndërhyrë? Jo, nuk ka vend sepse unë nuk jam fare optimist, nuk kam asnjë kundërshtim nga ato që thot Lirimi, por nuk ishte asnjë lloj objektiviteti në gjykim, ishte një vendim i marrë politik për të respektuar. Ligji që do hynte në fuqi në 1 janar i kishte të gjitha këto, gjitha. Kishte distancat që do respektoheshin, do mbylleshin. Ne kemi çuar një 7-8 pika parlamentit me kërkesat, ose me ato që ne propozonin. Nga 4.230 që janë bëheshin 1.500, hiqeshin gjithë reklamat jashtë, të mos dinin reklama në për këto media sepse ligji si pranon. Të evidentoheshin gjithë ta që shkojnë në luajnë në mënyrë të çmendur, do që e kalojnë masën,
e tjera. Ligji ka shprehimisht, po luajtë më tepër se X lek duhet i deklarosh, po fitoj më tepër duhet i deklarosh. Është shumë i sakt ky që duhet ty në fuqi. Nuk e lanë ty në fuqi, ne s'kishim, kemi 3 vjetë domi që prite ty në fuqi, ishte një vendim që nuk besoj. Nuk hyri në fuqi sepse po planifikohej që të eliminoheshin kompanita, po... Sepse hyrja... Nuk gjeti teren. Ju la kazinove kohë për të mbyllur, ndërkohë ju la dhe pjesës tjetër që të reguloj, bazuar në disa parametra që duhet... Me fjalë, ishim nisë për tjetër gjithë dhe dolin drejtim tjetër. Kësaj skeç që bënd të shti, unë kam përshtypjen që vetëm që do ngeret mas i farkohet dhe jetë nga kështu në licencë online, e cila për mua shumë e rrezikshme se sa këto bastet që e di se ku shkon, e di ku shyn, e di ku del, e di çfarë bën. U vetëm një fakt, sepse fatkeqësisht askush asnjëherë në këtë periudhë që nga 9 tetori që u vendos mbyllja, nuk ka asnjë fakt, përveç se ato që kanë kompanitë e basteve. 98% e tyre që luajnë deri në 5.000 lekë vjetra. Pra, në pikat e basteve, praktikisht paguhet një bilet për të parë ndeshjen praktikisht. 90% janë deri në 2.000 lekë, ato biletat që luajnë. Të mëdhenjt, ata që luajnë fort, ata luajnë online, ata nuk shkojnë me çantë me nga 30.000, nga 20.000 në pikat e basteve, nuk shkojnë dot. Kështu që ajo vesi ose do të vazhdoj të lulëzoj. Është bërë online. Në për pikat e base që më bërë më tërë mini stadium e kështu i shkonin bërtisin, zjeshin, vijen në i bas me birë se ciri ku nuk vijen aty. Më fjallë, pa dashur ta neglizhoj aspektin sociale për sëris, nuk e diën që dhe i tha kanë bërë llogari elektorale, unë besoj se nuk i kanë bërë mirë dhe llogarit elektorale, sepse pranoj se të njerëzit dalin e thonë që mirë kanë bërë që i kanë mbyllur, analizat e komunitet baseve janë që nga mosha 21 që lejohet, dhe në moshën 75 meshkujt, në 5 meshkujt luajnë 3, femrat janë 2%. Kështu që ata që dojë shohin nga data 1 janar, që nuk do kenë mundësi të shkojnë në një vend shohin 4 ndeshje njëkohësisht, që nuk do kenë mundësi të dalin nga shtëpia sepse s'mund i kenë 4 televizor në shtëpi, shkojnë të rritë me shokët, bëjnë një muhabet, shtynë 2 orësh, mesatarë janë në javë njerëzve, edhe këto analize që janë bërë është 3 dhe 4 orë, pra njerëz mesatarja. Ka njerëz që shkojnë atje për ditë, por ka njerëz që shkojnë për të parë një ndeshje të mërkurë në Champions, apo në një ndeshje të shuna për dielën. Pra nuk është se nuk është bërë asnjë analizë e tillë, u vendos edhe e përsëris ajo që mua më ka bërë përshtypje është fakti sepse ka ekipe, Laçi ka sponsor i kompani basesh. Në 2-3 stadiume janë vënë mbrapa reklama dhe janë marrë disa para. Nuk janë shumë, po ishte fillimi. Dhe mua më pëlqente sepse mendoja që një ditë do të bashkoheshin gjithë bashkë dhe të thoshin nuk luajmë, nuk bëjmë futboll, pos në ata 6 milionë euro. Imagjino që do ishte sikur 3 ditë ose 3 javë mos luaj kampionatit, fillon dhe gjysmë vonesë, dhe të merrin klubet 6 milionë euro që unë e mendoj në 45, të marrësh 6 është gjëja më e thjeshtë në botë për të bërë. Su bën njërë bashkë, nuk u ndjen kur u hoqën dhe këto 5 lekë që merrin nga baset, zhgënjin, po të dhëna me Enkeleida janë 130 milion euro afërsisht që qarkullojnë në vit, por 60% i kanë kazinot dhe pjesa tjetër i takon pjesët të base. Kështu që është shumë e pak. Ndërkohë që po të shikosh numrin, pikërisht këto baset që kanë rreth 40% lotot sportive, këto kanë rreth 75% të punësuarve. Numri 1 në Shqipëri për punësimin e njerëzve është Osheja dhe e dyta ishte kompani bastesh, megjithëse ishte të vogla. Unë jam dakord me atë që tha me drejt dirimi, dhe ai tha tregoi në arsyetimin e vetë, edhe anën ligjore, edhe qytetare, edhe profesionale, sportive. Por problemi është që këtu nuk preken grupet e interesit, nuk i merr njeri, nuk i pyet njeri. Ti e pes se çfarë ndodhi dies po zë emra tani që ta ngarkoj politikisht prap. Unë nuk do fus në lokalet, në të gjitha lokalet e Shqipërisë, fëmijë të cilët janë nxënës shkolle në shkollë të mesme. Dhe në po gjeta nxënës shkollëve të mesme brenda lokaleve kafe të zakonshme të qytetit, unë do penalizoj shitsin e lokalit. Po jo mërë zotëri, ti penalizon mësuesin që t'ikin nga shkolla, ti nuk penalizon mësuesin që t'ikin nga shkolla, penalizon... Këto janë... Jo, për është njëjta logjik, me kupton që logjike, nuk preken grupet e interesit. Për të shkuar drejt fundit, ja vlen... Diçka në lidhje me basë, do të thënë, në Greqi, o papi, si shtatë lirimi, ka pas një rregull. Futbolli atje merrte përqindje. Se mas klasifikimit të ekipeve, kush zilte i pari deri ke i fundit, duke filluar nga Liga Superiore, kategoria e parë dhe e tretë. Këtu në Shqipëri nuk ka ndodhur kjo. Futbolli nuk ka marrë lek nga këto. Kështu që mendoj që po të bëhet legjislacion i ri dhe po të ketë zhvillim, domethënë tamam profesional, do ketë eci përpara edhe në futboll, sepse edhe kjo ka qenë një pjesë përbërëse, domethënë ne që jemi trajnerë në këtë fushë, dim jashtëzakonisht mirë, sidomos kur ka pas probleme për sa i përket koeficientëve të baseve. Kanë lëvizur gjërat
të pakëndshme, edhe gjatë ndeshjes, po dhe jashtë ndeshjes. Pjesa tjetër që është më kryesore, mendoj, në këto 10 vjet futbolli s'ka marrë lek. Mund të ketë marrë një minimum. Kush është protagonisti kryesor i kësaj pune është futbolli, kështu që duhet parë gjërat, duhet parë me rregull. Dhe ajo që është më kryesore mendoj unë që edhe bastet kanë ato kategoritë e veta për të luajtur. Limiti i moshës mendoj që duhet të jetë i kufizuar. Sepse në Shqipëri nuk ekziston ajo që thot tani nga mosha 20. Po, jo mirë, nuk ekziston, kështu që mendoj që ishte nën 21 vjeç me ndaluar, 21 vjeç. 21 vjeç e larg. Po të kapën një person në 21 vjeç, 5 milion vjetra. Shqipëri lutet që ka 10 vjeç deri pa për mendimin tim është bërë mirë që është mbyllur, duhet bërë nga e para çdo gjë nëse do bëhet. Një teori dervishi është që të gjitha këto para që vjeshin baste në Shqipëri do të shkojnë jashtë Shqipërisë tani. Një teori. Unë nga kjo fush nuk është se marrë vesh shumë, flasësh më profesorit, për mendimin tim është e gabuar të mbyllen bastet, se do lullzoj klandestinita, gjithë gjëra klandestine. Me nestin, për shumë, i kujtojt nestin, kur shkojshim të 15 kache, edhe se ishim kalamaj, dilshim, shikojshim njerëz më të mëdhenj që veshin baste, dhe merrshim vesh rezultatet për shumë këto gjërat. Për mendimin tim është e gabuar, po që duhet kontrolluar. Sa për atë pyetjen tuaj që a ka lidhje që njerëzit nuk shkojnë në stadium, nuk ka lidhje fare. Që të shkojnë njerëzit në stadium duhet të ofrosh një spektakël, duhet të japësh kredibilitet futbollit. Çfarë kredibiliteti ka futbolli kur mbas çdo ndeshje ka sherret papame, sidomos kur luajnë dy ekipe që presidentet nuk shkojnë mirë me njëri tjetrin. Duhet fitoj kredibiliteti futbolli që njerëzit afrohen në stadium. Nuk ka lidhje fare me bastet. Pastaj nuk besoj se njerëzit veshin baste për Laçin me Kuksin o për Tiranën me Kamzën. Vejnë për kampionatet e huaj. Ishin kuota limit ato, nuk kanë pagur fare ndikim tek. Them vetëm 30 sekonda. Ne po diskutojmë me drejt atë që tha dhe tani, ne kemi propozuar disa rregulla dhe këta janë më specialistë, dhe këta i din dhe ti kopsisin gjërat. Po në fundit, nëse ty kalon një shumë caktuar, po them kot 2000 lekë të reja, ore, kërko pasaportën, merr regjistrimin, që ti evidenton. Po nuk i bëjnë tanë, se po ti bësh të tillë, do të dalin kompanit kanë vënë limit për do të dalin me mijëra euro që luajnë brenda natës dhe do të dalin deputet, ministra, bankier, punojës policie, edhe çfarë të duash ti, të gjithë elita do të dalin në listën e zezë që harxojnë miliona dhe pastaj do i thosh ku i gjeti. Merre evidentoje. Ëngjëll, a kam drejt unë me lekë të mia të bëj çfarë dua më burr? Po patjetër. Po ç'a do të thënë kjo luajnë? Po le të luajnë burr. Po gjese i kanë të ligjshme le të bëj çfarë doj. Po nuk i kanë të ligjshme, prandaj është problemi. Po nuk i kanë të ligjshme futi brenda. Po ç'a lidhje ka tash ti? Ç'a do të thënë që tash duhet kujdeset shteti për hallin e secili dërvet. Po prandaj ti mbylltem, se nuk do rregullat që keni propozuar ju. Po kjo është çështje domethënë që kalon përtej atyre, si thua, kompetencave të shtetit. Shteti duhet ta menaxhojë vesin, shteti nuk e rregullon vesin duke i prerë, domethënë ato. Është gjithsesi thua nuk ka më alkool nëpër dyqane, nuk ka më cigare nëpër dyqane, nuk ka më çdo qarkullojnë makina. Ta them edhe këtë filma porno nëpër televizione, po çfarë tash jo vjen keq, por kjo është e drejta ime, po unë kur kam mbushur moshën 18 vjeç, kam drejt bëj çfarë dua me jetën time. Kam drejt të dëmtoj të tjerë. Pra, çam lejon ligji, dua ta bëj. Unë thëm ta heq me ligj, po mirë ma heq me ligj, hiq këtë me ligj, pastaj themi thonë, kjo është një çështje që me paratë e mia bëj çfarë dhe. Mund të marrë ti marr ti gris apo ti djeg. Çfarë do hym burg se do gjej paratë e mia. Mundet, se di. Okej, mirë, ndoshta është një temë që dhe do të shikojmë reagimin se si do të vijmë pas 1 janarit, çfarë do të ndodhë kur të mbyllen të gjitha kompanitë e basteve dhe kazinot në vendin tonë dhe çfarë reagimi do të ketë në komunitet dhe a do të vihen më baste sportive apo jo, do të ndalojmë këtu me këtë diskutim. I rikthehemi diskutimit për kampionatin tonë, për Superligën, shohim mbas publicitetit 2 takimet që janë luajtur, flamurtarit e UTA që ka qenë një ndeshje ku do të ndalemi gjatë për dhe vetë specifikën që kishte ky takim, kanë gjetur me të dhe fitoren e Kuksit përballë Laçit. Derbi bregdetar mbyllet me rezultatin 1-1, por në thellësi kishte stuhi të forta. Dhe Lesioni nuk ka qenë vetëm prezent në fushën e lojës, por madje ai është përcjell dhe jashtë saj, në dhomat e zhveshjes dhe në ambientet e jashtme të stadiumit flamurtari. Kontestimet kanë qenë të forta për gjykimin e Amitit. Madje ky i fundit mësohet të jetë përcjell me forca të shumta policie. Ndeshja fillon me një goditje dënimi për flamurtarin, të cilën e merr përsipër Veliu,
por topi shkon përmbi tra, me të njëjtën mënyrë kundër përgjigjet e Uta, por mbrojtësi Shkalla godet me kokë, por topi kalon pak mbi traun e portës. Në minutën e 25 vjen goli i flamurtarit. Braziliani Alves shënon pas një skeme mjaft të bukur të vlonjatëve. Ka pretendime dhe protesta për pozicion jashtëloje, por i këtij mendimi nuk është gjyqtari Amiti, i cili jep gol 1-0 për flamurtarin. Teuta reagon dhe në minutën e 34 sulmuesi Latif rrëzohet në limitet e zonës. Djemtë e shkëmbit kërkojnë 11 metrash, ndërkohë kryesori i jep faull jashtë zone. Gjithsesi, dursakët arrin të shënojnë nëpërmjet goditjes së dënimit. Është Progri që barazon shifrat. Goditja e tij është shumë e zgjuar dhe portieri Koliçi shtanget. Me këtë rezultat përfundon pjesa e parë, e 1-1. Në minutën e 60 futbollisti Gjeorgjevski provon nga krahu i majt. Goditja është direkte, por Koliçi kontrollon pa problem. 4 minuta më pas, provon futbollisti Abdyli me të majtën, por goditja e dënimit shkon mbi traun e portës. 6 minuta më pas është futbollisti Traore që jep një krosim, por topi i rrezikshëm drejt portës devijohet nga Koliçi në goditje këndi. Në minutat në vazhdim, ka nervozizëm në fushën e lojës. Trajneri Daja është tepër i revoltuar me vendimet e gjyqtarit. 1 minutë para përfundimit, Teuta ka një rast të shkëlqyer me Latif, i cili i lë një top futbollistit Gjeorgjevski. Ky i fundit godet jashtë kuadratit. Në minutën e 93, Torasa realizon, por gjyqtari Amiti e anallon golin për një prekje me dorë. Protestat janë intensive, gjithsesi, gjithçka mbetet në 1-1. Kemi bërë një pjesë parë të mirë në raport me ato që kemi bërë këto 3-4 javët e fundit, ku kemi mbajtur lartë kundërshtarin, kemi pasur raste tona të shënimit dhe kemi bërë mirë. Unë do të them që gjyqtari ndikoi, kam kurajin që të protestoj dhe të mbroj edhe lojtarët e mi, sepse po të shikoni edhe goli i barazimit të kundërshtarit, erdhi nga një faull i paqen fare, dhe më mbrapa me 2 standarde në çdo 2 luftim. Patjetër që jam i kënaqur. Mendoj që kemi bërë një lojë të mirë, sidomos pas pësimit të golit. Dhe fundin ndeshjes, barazimi, mendoj që atë që dhamë në fush mund ta fitonin ndeshjen, por edhe mund ta humbisnim në një moment nga goditja standard. Ekipi jon dhe bankina jon në asnjë moment nuk ishim të tensionuar, por kush e bën tensionin duhet të pyesni ata, sepse ne ishim të qetë. Kuksi vazhdon me serinë e rezultateve pozitive duke mundur minimalisht Laçin 1-0 në Elbasan Arena. William Cordeiro Melo ishte protagonisti i ndeshjes. Fal tij në kampionat arritën të merrin një fitore me vlera të mëdha përballë një kundërtari të vështirë. Kjo ishte humbje e dytë radhazi për Kurbinasit, që tani e shohin veten 3 pikë larg vendit të tretë që mbahet nga Kuksi me 19. Sfida ishte e vakët, me shumë pak raste nga skuadrat, në një stadium komod por të braktisur nga tifozët. Kurbinasit me petkun e ekipit pritës dhanë sinjalin e parë pas 18 minutash lojë me Najdenov, i cili provoi nga distanca, por shumë larg kuadratit. Çurbi është lojtari që impenjohet më tepër te Kuksi në këto minuta, ndërsa shfaqet rrezikshëm me inkursionet e tij në krah. Me sfushori kraut edh një top në zonë për Reginaldon, por sulmuesi nuk e shfrytëzon. Me këtë rast u mbyll edhe pjesa e parë. Të dytën Kuksi e nisi në sulm, duke rrezikuar me Shkodrën, që shkarkoi të djathtë nga distanca, por Selmani arrin të devijojë në këndore duke i mohuar golin. Në këto minuta loja zhvillohet në mesfush ndërsa spikasin 2 luftimet. Vërlindorët kaluan në avantazh në minutën e 60 pas një perle të Shafik, i cili nxjerr të vetëm me portierin Selmani brazilianin William. Dhe ky i fundit vetëm pak metra larg portës nuk e ka të vështirë të dërgojë topin në rrjet. Goli ekzalton kuksianët që të gjithë e festojnë së bashku. Madje edhe sulmuesi Reginaldo përqafohet me trajnerin Cungu. Pas këtij momenti, Laçi ndryshon marsh, por e ka të vështirë të deportojë mbrojtjen e Kuksit. Në të 74-ën Mëgyshi bën zvendësimin e parë, duke aktivizuar smaçin për Jonuzin, por sërish mungojnë rastet e rrezikshme. Të besuarit e Cungut e administrojnë mirë avantazhin, ndërsa 1 minutë përpara fundit kanë shansin e artë për t'i dhënë goditjen e nokautit kundërshtarit. Arlind Kalaja deri vetëm me Selmanin, por portieri bën shpëtimtarin duke i mohuar golin. Nuk jemi në një moment të mirë psikologjik, pavarësisht humbjes, munduam të bëjmë diçka pjesën e parë, ishim më superior në menaxhimin e lojës, mbajtëm më shumë topin, ishim më agresiv, rapuam më shumë, e kontrolluam lojën, por nuk ishim efikas në metrat e fundit dhe nuk arritëm dot të përfitonim nga loja e mirë që të kalonim në avantazh. Në pjesën e dytë ndryshuan situatat, gjetëm një kundërshtar më të vendosur dhe fal lëvizjeve që kanë nga pankina, kurse neve nuk kishim atë freski dhe atë qetësi. Duhet ta kthejmë sa më shpejt situatën, duke
pasur besim dhe duke u nisur nga pjesë e parë që zhvilluam për ta pasur si model dhe për të përpos lojës të arrijmë dhe të marrim rezultate, të kthehemi ke rezultatet. Skuadra për mendimin tim ishte mirë. Jam i kënaqur me të shkallon pjesën më të madhe të lojës. Në fakt nuk e nis me mirë pjesën e parë. Pothuajse për 30 minuta kundërshtari ishte më agresiv, sa i përket në mezin e fushës, futi të dy luftime dhe një farë mënyrë të na majti pak a shumë mrapa, 15 minutë që tjetër foli për ne, sikurse edhe krejtësisht pjesa e dytë. Gjithsesi, më pëlqen karakteri i djemve, si ndeshje me Kastriotin, ashtu edhe këtë ndeshje që reagojnë fuqishëm dhe marrin atë çka kërkojnë. Rikthehemi në studio, kemi parë dy kronikat e para, futemi në atmosferën e futbollit, futemi në atmosferën e kampionatit, atë që na ka dhuruar Superliga në këtë javë, pikërisht tek flamurtarit e UTA. Ka patur ankesa për gjykimin, janë të shpeshta në Vlorë. Dervishi, si e shikon këtë sezon dhe çfarë ka bërë përshtypje? Është akoma herët për të diskutuar për gjykimin këto javë. Po gjithmonë Vlorë ka qenë një pak fushë nxehtë, ato për çdo fishkëllim të arbitrit, gjithmonë kanë protestuar më shumë se sa tjerë për mendimin tim. Edhe kur kam qenë këtu në Tiranë, shohin një armik në çdo arbitër. Kisha shumë dëshirë shikoja golin e parë të Vlorës, se mu duke edhe i dyshimt. Shikojmë, ndoshta regjia të na ndihmoj me momentet e para, duke marrë spundo dhe nga momentet, ndoshta mund të bëjmë edhe një analizë më të qartë, duke i vlerësuar ato drejt. Shikojmë rastin e parë, momentin e parë, në mungesë të Albano Jankut, sot në fakt për disa arsye familjare, do të ndalemi në një movjol të hapur këtu në panel. Ky është momenti i parë. Ky është goli. Jo. Në momenti që preket topi duhet shikoj. Shikoj, është Alveshi, është andej vijës Alveshi, ky është këtej vijës. Të të shpjegoj diçka. Qive, është e vija partë pasë dhe aji është më për para. Të shpjegoj diçka, nuk du me të shpjegu se është upside apo. Në këto falla, kur diçka bëhet me skem, e gjithë mbrojtja kundërshtarë kapet në moment vetë në sije. Alveshi... Shikoni të dy mbrojtës në moment që e prek topin. Po shikoni pushi se që të bënte. Dhe të dy mbrojtësit e të udhës kanë e vetë. Po jo mërse është aksionin vazhdim pastaj. Ora është ku e ka dhënë topin këtu, ishte upside a i më burë. Të lutem. A mund të ndalojmë në momentin që bushi prek topin? Sepse është befasim dhe mbrojtës ka lëvizur. Si? Nuk kanë lëvizur mbrojtësit e Durrësit fare, se kanë kuptuar fare. Po çani atere, Sulmusi, në momentin që bushish është 30 centim për para këti që dha topin. Ky është offside. Është offside, Nesti. Jo, e keni gabim. Okej, në momentin që bushish prek topin, ja, këtu është offside. O tanë, mbrojtësit e Durrësit s'kanë reagu fare. S'kide kam e ka prek bushish. Janë kapur, po bushish nuk është upside. Jo, nuk është upside. Në këto moment Alves është upside. Po ku janë mbrojtësit atë ko? Shkide ka. Mbrojtësit gabojnë, ka flit gjumë. Shkide ka. Unë me ndonjë... Ja, në momentin që i prek topin... Mos u merr me ndjenjë, me logjikën. Merru në pozicionin. Kjo është një me logjikën, ai mbrojtja ikën përpara me 3 offside Kastile dhe quhet offside artificial. Kjo është e befasishme sepse askush nga mbrojtësit kundërshtar. Ti më thua një gjë mua. Mbrojtja është offside apo jo Alves? Alves nuk është për mua se është në vazhdim të aksionit. Sepse faulli ka qenë i befasishëm dhe asnjë nga lojtarët e Durrësit s'ka kuptuar se ç'po bëhet. Nesti, në momentin që bushish rregullore futbollit, në momentin që i prek këtu donte një arbitër që Nesti, shkojnë gjë mua. Shiko. Fal, i ka dy sulmus, i lën gjithë mbrojtësit brapa dhe shkojnë drejt portës. Nëse ai që pason topin është më mbrapa sulmusit, ky është offside, po çon si ka s'ka bojca. Po shiko si ka ardhur. Po çon si ka, ore nuk kanë si fare. Tani duhet shohësh rrjedhorën e ardhjes aksionit deri ke porta. Nëse kushtrihet skema shumë e bukur. Këmba e djathtë është. Po skema shumë e bukur, është offside. Jo, një për mendimin tim. Pse ai braziliani ishte bosh? Ishte bosh sepse asnjë nga lojtarët nuk e kuptua skemën. Po çon si ka, s'u flasi për taktikun. Po jo. Në këtë ja këtu do ta ndisin.
Braziliani nuk ndoshta mos u bë lloj. Dinamika e aksionit hapësirë kohë aty topi është ka lartësi shumë të lartë. Është befasia se si u interpretu. Në momentin që Bushić prek topin, Alves është përpara. Shikoj me kujdes se s'ke vija bardh kur e ka Patjetër, ndoshta nuk mund të shkojmë në fund të një analize të vërtet profesionale. Është ke vija bardh. Do flet gjumë të tre. Të tre mbrojtësit do flet gjumë. Po s'ka lidhje më nestaj logjik. Mbrojtësi ka gabu. Po ka gabu pra. Po në momentin që do marrësh 0-0 gjithë. Aksioni mërtan, kur tim të rinë ven, unë vazhdoj, shoku im nuk është upside, unë e pres topin, vazhdoj, unë kam hyrë në aksion mërtan. Jem mbas linjës topit. Me logikën tim, nuk e di se çfarë mund të bëjë. Onest, po flasim për duhet mu për një gjithë tjetër. Kjo s'kem shumë momentin që ai prek topin. Është e vështirë, nuk e di regjia nëse mundet do të bëjë një në momentin që preket topi. Pasin që ka dhënë krau i tjatë, jo kur prek top Bushić, kur e ka dhënë pasin këtu, shive ku është ke vija bardh kama. Nuk është mërtan shive me kujdes. Sepse nuk e kanë kuptuar absolutisht lojtarët e Daudës se çfarë. Ja, tani këtë moment, është ke vija bardh kama. Është e rregullt. Jo Bushić është e rregullt. Po pse është e rregullt? Me sy profesionist është e rregullt. Po pse është e rregullt? Po shive kur e ka prek topin ai, është ke vija bardh kama. Kush është ke vija bardh? Bushić është ke vija bardh kama. Po pse ky ku ishte ky? A i ka dhënë pasimin, është më përpara. A i shikam mbrojtët e lejnë, a i vazhdo në aksionin. Është ke vija bardh këma. Nuk ka pësajt më mërë. Jo, disa frejnë dhe lutë përpara. Shive me kujdes. Është fauli, befasia e fauli që mbrojtët e Daudës. Është tjetër befasia, është tjetër në vitë të drejtë. Ja, kjo është shumë mire gjithë. është retika e pasivit me pikë është marrë. Shive tani, shive me kujdes. E bajti regjia, ja. Në momenti kur e prek. Ore ka gjysori që është distorë. Nuk është offside, ja shive. Të lutem regjia se po konfondojmë me lëvizjen nëse është e mundur në momentin që preket. Po një minutë, ai ka për spërkatën aty, ka pasu topin janë akoma 200 sekondë. Po shive ku është ai? Është goditur, ka një... Tu. Shive, është ke vija bardh këma kur ka pasu topin ai. Ora ndalon dota në momentin që ka pasuar, ndalon dota. Tani unë shikoj që nuk është offside. Golash janë gjinga, ndalojnë nëse mund të befasia që Bushić ka pasuar. Gjithë materiali punohet në përmontazh, nuk është se po punohet lashtë. Shive sa është më përpara. Okej. Tan, nuk është offside, nuk është offside. Nuk ka lidhje me befasin. Jo, Pozicioni. Pozicioni nuk është offside. Po e di pse ka lidhje me befasin. Sepse aksioni dhe befasia e veprimit që bën flamurdari, asnjë lojtar i Teutës nuk e ndjek. Po kjo me apostë se quhet lojë, Enkeleida për mua fituan trajnerët, për t'i zënë sepse ky befasin. pozicion Shive tani, unë e pash fituan trajnerët. Fituan trajnerët në raport me opinionin kundërshtar. Jo, ajo që do të nesë, më. Jo befasia, jo pozicioni. Befasia e vazhdimit aksionit. Unë flas për pozicion, në momentin që ai ka bërë pasimin, ai ka qenë bravo. Ma i që ndaloj aty t'je me vesh Shqip një lëtarë ose mund t'jetë gjithë ose është pak më Shive këma, ja, shive ku është. është të vija bardh këma. është mrapa i. Trupi ose këma, vija është trupi ma, nuk vajtë këma mrapa. Këma mrapa është tjetër. është 2 metra më përpara tani. Jo, po 2 metra më përpara është tani. Shive është trire... Po 1 metrë që këmba e ti e majtë është 1 metrë e 20, e këti është 1 metrë e 20. Tani kapet me syja jo djerë. Nuk kemi linjë të shofim drejtë. Me gjitha dhe po të kemi white scouting që e nëzirë në zonë, pasaj është shkojmë të rasti i tjetër, lutem regjia, shohim rastin e dytë, nga 3 rastet e përzgjedhura nga kjo ndeshje. Ky është momenti i dytë. Bëhet fjalë për... Këtu me këtë lloj momenti këtu, arbitri mund t'jep të çdo doj. Pavarësisht sepse Velia kërkoi dhe thotë që s'kam prek. Mu më duket që ka pasi kontakt. Mos penaltia e pasi. Mund ta jepte jashtë. Ka të dyja, edhe kontaktin edhe simulimin. Pra dhe simulimin. Të dyja i ka. Ajo është varet nga interpretimi i arbitrit. Ka qenë një lloj miksi që simulim i pastër, bravo i qoftë. Bravo i qoftë. E pastër ka kontakt. Ka dhe kontakt, ka majtë... Po betë ekuilibrin, është penalti e pasër. Kur a i në moment e di që a i... Ja kontakt. Shive tani po. Po ja, ka penguare. Do me thonë, arbitri këtu mund të qykon dhe vetë, edhe si simulim... Për mua janë të dyja brënda dhe interpretimi arbitrit vendos. Për mua është penalti. Që arbitri vendos gjithë... Aje ka bërë fabull në eqpes për katën, po e ka penguar. Ajo vetëm faul e është zonës ishte. Ajo ishte simulim, po ishte penalti. Jo, ka kapën këmë në majtë. Ka kapën këmë në majtë e ka të reqë. Unë e shikoj penaltijet.
Po pra falli jashtë zone për mua nuk ishte. O do ishte simulim. Ja, opa, Jo, ka brenda zonë. Jo, po dha falli jashtë zone. Vetëm falli jashtë zone nuk ishte. Dha falli jashtë zone. Është penalti. A ishte penalti dhe karton. Në fakt i bie tjetë arbitri jashtë zone këtu. Se ai nuk jepet falli jashtë zone. Për mua si ishte pse ka prekur. Jo, e di çfarë do të thonë. Për mendimin tim Veliu nuk e prek atë fare. Ai hudhë vetëm falli. Shikoni këmbën e djathtë si hudhë. Ai thye këmbën e djathtë. Jo, sepse Veliu si mas arbitri është këtu. E ka vajtur për të ecur e ka penguar. Jashtë vijës është shtrirë Veliu. Dhe nëse ishte faull ishte aty. Nëse ishte tu, ja, tu. Shive tani këtu, me Ku e prek këmbën e djathtë? Ku e prek këmbën e djathtë? Që ai hudhë Jo, me është me këmbën e majtën djathtë. aty që ka. Po shikoj të djathtën aty. Ka shkuar për inerci dhe ka kapur. Kjo shive. Kjo është simulim. Ja. Ku e preku ose po Se ka prek fare Veliu, ku e ka? E ka kap të majt për të majt këmbën. Ka kap, ja. Kjo është simulim. Opa, ja. Ja, ku e ke djathtë? Si bie? Ngritur këmbë komplet. Shikoj. Megjithatë kur është prekur, ka përshtypjen se rënja ka filluar. Albini ka qetë më të mirë. Okej, mirë, shkojmë tek rasti i tretë, tek goli i anulluar që në një farë mënyrë shkaktoi edhe një farë agimi nga klubi i Flamurtarit për përballjen e djeshme dhe barazimin 1-1 me Teutën. Ky është goli i anulluar. E shohim bashkë edhe marrim edhe gjykimet nga paneli në studio. Për mua është gol. Dora ka qenë ngjitur, është e pavundetshme, shumë afër. Jo, nuk është momenti. Jo, ka një marrje tjetër. Është momenti tjetër që marrja fundit. Ajo është shumë e vështirë për ta marrja fundit, kjo, po nuk shihet, po. Tu nuk duket. Jo momenti i parë, momenti i parë Dora është ngjitur normal. Momenti i fundit ku ka ngretë dorën dhe mbrojtësi i Teutës. Atë nuk e shef askush do. Atë do ta shihet edhe reagimi i mbrojtësit. Nesti po ta shohësh, është shumë i shpejt reagimi i mbrojtësit. Po ta shih aty s'më nuk reagon një dorë me dorë. Po më duhet se ka prek dhe mbrojtësi dursit me dorë. Tu pam, hoqi. Se në moment në dorën ai mbrojtësit. Aty është me dorë. Po pastaj del në plan të madh dhe është më e vështirë për të evidentuar. Po tjetër momenti i parë nuk quhet falle. Po kush e ka parë këtë shi? Ansori apo kryesori? Ansori dhe kryesori, të dy. Kush e ka parë? Ansori apo kryesori? Se kryesori nuk ka shans ta shikojë. Se si ngën dorën të dy mbrojtësit nikosi, shihe. Ska, nuk mund të bëhet ajo as me regji. As me prova. Ajo vjen më njëherë që momenti. Duhet arbitri marrë. Prandaj duhet kamera përballë, e prandaj duhen shumë gjëra tjera që ne na mungojnë dhe ne pastaj fillojmë dhe gjithë kjo ndeshje shumë e fortë, shumë e bukur, shumë e egër, kthehet në një problem shumë të madh dhe nuk e sillim dot se kush e kishte drejtë, kishte Toraso drejtë apo e kishte arbitri drejtë që anulloi golin. Shumë e vështirë. Për mendimin tim qofse ka vënë kryesori, nuk ka pasur gjë kryesor. Qofse ka vënë Ansori, ndoshta mbrapa që diskutohet. Ansori shef. Torasa e ka marrë me aq sa duket në qofse ka vënë Ansori mund të ketë parë diçka kryesori. E shtyn topin me dorë përpara se s'kishte sikte topi përpara ndryshe. Nuk e shef dot, nuk duket dot. Si e bën si ndërsi. 10 herë kemi pa dje, domethënë do të thotë që ka filluar të penalizohet Flamurtari pas një reagim si dikur në kampin vlonjat, Zalla. Në përgjithësi kur nuk arrihen objektivat, ka dhe paragjykime për gjykimin. Gjithsesi unë them që ka pasur raste të më përparshme kur edhe unë me atë bindjen time jo profesionale në drejtim gjykimit i kam dhënë të drejtë Flamurtarit për disa raste. Por, në rrasë do kishë fituar, nuk e di që do thoshte Flamurtari, do t'i thoshte këto apo jo. Që që unë mendoj që në rrasë se Flamurtari kërkon që t'jetë i bindur për mënyrën që duhet kërkoj atë që i takon, duhet t'jetë i organizuar në çdo hap të ti. Dhe jo vetëm atëherë kur nuk arrin dot të objektivi rezultatit. Sepse jam shumë i sigurt që në rrasë se Flamurtari do t'a fitonte takimin, 2-1, nuk do kishim të tilla përplasje. Kështu që, por këto gjëra, këto gabimet e arbitrit që unë shpresoj që mos jenë të qëllimshme, natyrisht që duhet ndiqen ndeshje për ndeshje, nëse nuk i ndjek ndeshje për ndeshje nuk mundesh dot të rikthehesh tek kërkesa e llogarisë vetëm atëherë kur nuk arrin dot rezultatin. Unë këtë do të propozoja në thojza për Flamurtarin, që ta ndjekë hap pas hapi gjykimin për skuadrën e vet, edhe atëherë kur fiton dhe dëshmon që ka padrejtësi. Në çfarë gjendje? Okej. Gjoka, duhet të di pak në aspektin profesional për Flamurtarin, duket si një kthim mbrapa pak nga fillimi i sezonit. Jo, mendoj që do edhe një çiko për të futur filozofia trajnerit, se ka ndikon për sa i përket mënyrës ekzekutimit të lojës, lojtarët që kanë ardhur në skuadër, marrja e formës dihet që fundi tetorit është gjithmonë marrja e formës futbollistave, do të them mas fazës preditore, formatimi i skuadrës, reparteve të gjitha. Megjithatë, psikologjia e vlonjatëve është, domethënë që çdo gjë duhet ta marrin sa më shpejt. Do qetësi dhe
nuk duhet kërkuar ke arbitri vazhdimisht. Duhet prodhohet lojë dhe që të luash në një ndeshje brenda, nuk është problemi që të shënosh 1 ose 2 gola, po duhet prodhohet shumë raste. Mendoj që efikasiteti sulmuesve të Vlorës le për të dëshuar akoma. Nuk ka zgjidhjen e dur Vlora, domethënë me sulmuesa shumë shpejt. Po mundohet që të finalizojmë me topa të gjatë ose në zona boshe në thellësi. Kjo është pjesë përbërëse pasaj e asaj skuadre e cila duhet mendoj mirë, domethënë nëse do ketë objektiv për të arritur Kupën e Evropës. Pjesa tjetër, ajo që është më kryesore, mendoj që në momentet caktuara që skuadra e Vlorës del nga konturet e mënyrës lojës vet, e humb dhe pjesën logjike, duhet të jetë më e qetë, sepse ndeshja fitohet dhe minutën 90. Kurse pjesët e arbitrimit pastaj nuk janë pjesë e kësaj fushe, mund të jetë më e kujdesshme. Jo, unë mendoj që Vlora po rritet. Ndoshta ne ishim përgatitur që të gjenim të shikonim flamurtar siç edhe fillimi që do ishte një përgar për pretendent, duke pas parasysh që edhe ardhja e Dajës si trajneri i ekipit kampion ishte për të bërë një flamurtar... Atë konfigurim dha, në fakt, në fillim të sezonit. Sigurisht. Por mendoj që nuk është aq e thjeshtë, akoma skuadra s'po del aty ku kërkon trajneri Daja, sepse të gjithë e dinë tashmë se çfarë natyre ka trajneri Daja dhe çfarë kërkon gradualisht. Dhe ekipi, për shembull, unë kisha kohë që nuk e shifra flamurtarin kaq të egër sa kjo ndeshje. Pavarësisht se ndeshja u bë shumë e egër. Dhe nëse po të shikonin dhe pak trajneri Daja kishte një moment që u nervozu sepse ndeshja kaloi në një nervozitet shumë të madh. Edhe unë mendoj që i vetmi gabimi i gjyqtarit i kësaj ndeshje ishte që kishte momente që sidomos pjesë e dytë i iku ndeshja nga kontrolli. Ishin shumë momente ku edhe ndoshta lojtarët flamurtarit apo ndoshta edhe lojtarët të Utës mund bërshi kartonin 2 të verdh dhe mund dilnin me të kuqet. Që gjyqtari këtë nuk e bëri. Nuk e bëri, por duke fal të dy këto. Ishin dhe 2 momente kartona që ndoshta mund nikon. Dhe ka një problem, sepse futbollistët janë aq inteligjentë sa e kuptojnë shumë mirë që një arbitër nuk t'jep kartonin 2 të verdh dhe po pastaj çfarë bëhet? Kalohet në një nervozizëm dhe kalohet tej masës së dur të anës profesionale. Që iku ndeshja nga kontrolli i arbitrit, ky nuk është gabim nesti, ky është faj. Bravo. Dhe unë mendoj që hajde ta nënvizojmë ndryshe këtë punë. Bravo. Dhe po ta shikosh me kujdes, kishte momente dhe deri në fund ndeshjes që të dyja stafet, por sidomos më shumë nga Daja, që pati shumë nervozizëm. Dhe është normale sepse në fundit dhe ato njerëz janë. Edhe kur shohin që diçka nuk shkon mirë, kalohet edhe në nervozizëm. Por këtu mund të prishet ndeshja. Këtu pastaj përfundon ajo ndeshja ashtu si përfundon dhe mund të ketë probleme në shkallën e stadiumit, mund të ketë probleme poshtë në tunele, mund të ketë acarim të... Kishte, realisht probleme, jo mund të ketë, po kishte realisht. Mund të ketë probleme, sepse edhe trajneri njeri është më fundi dhe kur shef që provokohet, mund të ketë probleme direkt me përplasje me gjykimin, me kundërshtarin, janë shumë probleme. Pse? Sepse një gjyqtar mund t'i rrshkasë ndeshja nga dorë. Nëse një gjyqtar që është tamam profesionist dhe është tamam një kompetent i duhur për ndeshje të vështira, siç është flamurtari te Uta, që edhe fazën e parë u bë pënjita, aq e egër, po të kishte nxjerrë një lojtar me të kuqe, ndoshta edhe nga të dyja skuadrat mund ta kishte vënë ndeshjen në kontroll. Gjyqtarët edhe dhe e la këtë ndeshje dhe arriti që fundi ndeshje pastaj prodhoi dha të rastin e Torazës që unë nuk jam dot në gjendje ta them e mori me dorë apo e mori me këmbë ato, por gjithë kjo ishte acarimi pjesës dytë që gjyqtarit iku ndeshja nga kontrolli. Okej, do vazhdojmë të flasim për flamurtarit e Uta pas publicitetit, rikthehemi shumë shpejt. Rikthehemi në studio, flasim për flamurtarit e Uta, atë që prodhoi ky takim dhe rivalitetin me skuadrave. Shikoj një Teut që ka marrë super xhiro shuti. Jo, nuk besoj se është super xhiro, sepse është duke u përmirësuar gradualisht. Kemi hyrë në fazën e dytë të kampionatit realisht. Mirë, pra, është aty është duke... Duket si fillimi, po në fakt kemi ecur. Është më stabil, pati se rezultate jo të fitosh, do të vetë barazosh në Vlorë, në përballë një flamurtari që ka goxha ambicie, ka përbërje, ka trajner, të barazosh është tregues i rëndësishëm për shëndetshmërinë e ekipit, kështu që kam përshtypjen që Teuta sikur po kristalizohet gazetisë si një ekip që pretendon atje katëshën e parë. Se ku do shkoj pastaj është çështje edhe të tjerave se si janë, por unë kjo ndeshje tregoi që si thua ishte një barazim që në një farë mënyre i merituar, po që tregon edhe që këto janë dy ekipe që megjithëse nuk janë të ashti në krye, por nuk ka problem që t'jenë me njëherë mbas një Partizani që nëse fiton nesër shkëputet, ose nëse jo, do më thënë,
nëse fiton Kërë i hap një garë interesante për kreun në klasifikimit. Fillon e bëhet shumë interesant përse e kreu. Kështu që me të shpash edhe të uta dhe flamurtari, akoma për mendim të nuk janë në formë maksimale, por janë aty për të qenë pretendent. Mund të themi që ka filluar kampionati vërtet tipik shqiptar me gabimet arbitrare, me reagimet e skuadrave, Arbitrat janë njerëz gabojnë si sulmusët. Ka ky intensitet i garës këtu në Shqipëri? Është normale gjë, po arbitrat gabojnë. Në qoftë se ne mendojmë që arbitrat çdo ndeshje hyjnë për të dënuar një skuadër, është e kotë që luajnë futboll. Me sa shikoj, arbitri këtu ka gabuar, nuk ka qenë formë në durë për këtë ndeshje, nuk e ka përgatitur mirë ndeshjen dhe arbitri. Çuditse në faqen zyrtarit flamurtarit e kishin cilësuar si personazhin më interesant dhe atë që kishte bërë më tepër bujë, ishte në fakt një memo. Duhet edhe gjestin e mirë të trajnerit Daj që mbas ndeshjes qetësoi tifozët, dukeshte në një moment që qetësonte tifozët. Flamurtari ka ekip megjithënë cilësor kur e merr përpara ndeshjes. Në fushë akoma nuk kanë arritur atë formën e tyre maksimale. Por trajneri Daj është një garanci. Por janë dhe shumë faktor tjerë që të bën të fitosh një kampionat o të bën që të kesh një ekip për vendet e para. Këta faktore ndihmojnë apo e penalizojnë flamurtarin? Është një faktor që krijon vetë një ekip. Unë mendoj për shembull këtë vit Partizani po vepron në një mënyrë ekzemplare. Gjithçka gabimet arbitra, gjëra të tjera diskutohen brenda klub. Nuk kemi parë më siç ishte më parë këto thirrjet e mëdha kundër federatës, kundër arbitra, gjëra të gabuara. Dhe Partizani është për të marrë shembull në këtë moment të kampionatit. Mendoj Enkeleida që flamurtari është në të njëjtin gjendje dhe të njëjtin nivel siç ka qenë dhe në kampionatin e kaluar edhe para 2 vjetësh. Që do të thotë shpenzohet, harxhohet, krijohen kushte, krijohen mundësi, jepen pagesa dhe para, merren lojtar, por gjendja nuk po lëviz. Me sa duket, flamurtari është i prirë për të mbajtur atë mezin e artë dhe kjo gjendje po vazhdon si vjetë dhe mendoj që do të jetë deri në fund kampionatit. Ndoshta diçka nuk shkon, ndoshta një grup... E shikon apo jo flamurtarin tek zona europiane? Mendoj që nuk do të jetë pjesë e ekipeve që do të marrin pjesë në Kupat e Europës, pasi unë mendoj që aty brenda flamurtarit janë krijuar një grup, 2-3 grupe, atë që pësoi dhe Partizani para një viti edhe një viti e ca, që kishte disa mosmarrëveshje të vogla të lojtarëve brenda klubit, dhe Partizani ndoshta mori një ekip jo me shumë emra të mëdhenj, por i mori një ekip të cilët dinë të luajnë, janë të harmonizuar, kjo gjë i mungon flamurtarit. Nga ato që ka mund të paktë nga bisedat me disa miq gazetar të Vlorës, më thonë që janë krijuar 2-3 grupe të cilat vazhdojnë. Dhe ndoshta këto i bëjnë do thuash klane brenda skuadrës cilët pengojnë vazhdimin dhe curinë e punës. Ndërsa për sa i përket Teutës, realisht Teuta ka filluar, është goxha e motivuar, është goxha stabil në atë çka po bën, ndoshta edhe vizioni i shkëmbit, edhe si ish futbollist me që më tepër vinte logjikën dhe mjeshtërinë e vet si organizator, po mundohet ta fusë edhe në organizimin e gjithë ekipit të Teutës, po të kemi parasysh që Teuta vjet ishte në prag të rrëzimit nga kategoria. Okej, mirë, qëndrojmë pak tek fitoria e Kukësit përballë Laçit, një ndeshje që konsiderohet edhe në një farë mënyrë si derbi i veriut, ajo që bëri përshtypje ishte se përpara takimit ishin shitur nga 25 ose 30 bileta afërsisht për ta parë takimin. Atëherë, e nis nga fundi i arsyetimit tuaj, biletat në Shqipëri kaq shiten gjithandej, nuk ka pasur dhe nuk ka një politikë të caktuar për të rritur prezencën e njerëzve në stadium. Futbolli luhet për njerëz dhe nuk luhet për 10 specialistë që dalin në studio televizive apo 30 trajnerë dhe 30 të tjerë që presin për tyre trajnerë. Futbolli natyrisht është i masave dhe nëse nuk ka një politikë të paracaktuar, të ndërtuar mirëfilli nga njerëzit kompetent dhe institucionet kompetente që organizojnë këtë lojë, nuk ka se si tjetë e mundet të ketë më shumë se 30 bileta në atë ndeshje. Por, këtu ndërhyn dhe fakti tjetër që luan jashtë fushës vetë Laçi, në rast se do të luante në Laç si ekip pritës do kishte natyrisht shumë më tepër njerëz në stadium, dhe për të rikthyer pjesës teknike do të thoya që Laçi për mua është i rushja e këtij kampionati, një ekip simpatik që prodhon dhe futboll mjaft mirë, ndërsa Kuksi është më autoritar në kuptimin e fitimit të titujve, e fitimit të betejave, ka fituar kampionat, ka fituar kupë, edhe Laçi ka fituar kupën, por
ka tjetër peshë specifike Kuksi kampionatit shqiptar. Për dy ekipet që sapo diskutuan pak më përpara, me që janë të dyja bregdetare, janë të bregut dytë ato. Nuk janë të bregut parë. Pra ju thatë që rritje fantastike e të utës, flamurtari me trajnere elite si që është Ilir Daja, etj. Prap ato me atë ndeshje që pam dhe me atë futboll që po prodhojnë janë të bregu dytë. Të bregu parë hynë të tjera, aty në ky Kuks që ne po diskutojmë, hynë Partizani, hynë Skënderbeu. Mirë, ne po thime për atë që shofim. Në qovë se ju parashikoni, unë me shumë besim e marë parashikimin tuaj. Po shof investimet e skuadrëve? Investimet si flamurtari si ka bërë asnjëri. Unë nuk shof. Në drejtimin po mi ta heqim flamurtarin, po hoqëm dhe një tjetër ngelëm 8 nesti. Se 10 gjithsej. Pra, unë flas për atë që kam parë, nuk flas për atë që do vi. Sepse nuk kam aq i zotit sa ta parashikoj dhe nuk kam specialistë ta parashikoj. Kështu që, për këtë që kam parë, unë po them që këto 3 skuadra, pra Kuksi, edhe me këtë fitor për Ballacit, që për mua luan futbollin më simpatik në Shqipëri sot për sot, dhe nëse do të më pyesësh fshetas me krye tifoz kampionatit shqiptar jam me Laçi, luan futbollin më të bukur tani. Në këtë fillim të edicionit luan futbollin më të bukur në Shqipëri. Atëherë, historia është që e humbi këtë ndeshje për shumë arsye, nuk luajti në fushën e vet, që është ndikuese sidomos për psikologjinë e skuadrës Laçit. Shumë skuadra kanë këtë problem në Super League momentalisht. Po sidomos Laçi. Se është shumë i mobilizuar në fushën e vetë, ka tjetër mentalitet. Se është çështje mentaliteti kjo. Ka dhe skuadra që janë gjithkohon, Kuksi vetëm për ndeshje shkon Kuku, se për çfarë shkon? Faktori fush ka ndikuar gjithmonë, sidomos tek Laçi. Historia e Laçit është më e lidhur, është më autoktone. Është janë teu Laçi, e merr fuqinë ke fusha vet. Ka qenë gjithmonë skuadër fushë. Po. Kështu që unë do të thoja që Kuksi ka tjetër autoritet, është i bregut parë, atë që thash pak më përpara. Kështu që prandaj dhe arriti që të marrë të fitore me shumë vlerë. Në një analizë më profesionale, zhupa tek skuadra e Kuksit, e pati të vështirë përballë Laçit, më duk një pjesë e dytë gati perfekte. Jo, mendoj që fitoi eksperjenca. Lojtarë cilët domethënë kanë eksperiencën e dur, kanë kualitetin e dur, dhe mbi gjitha bëjnë diferencë për sa i përket. Laçi mbas një skuadër që prodhon lojë gjithmonë ka prodhuar edhe element të ri, cilët kanë pasur edhe pjesën e tregut, qoftë brenda vendit, qoftë jashtë vendit. Kjo është filozofia e presidencës Laçit për të qenë pjesë qoftë edhe kategori superiore, po qoftë edhe kupave të Evropës dhe për të bërë dhe në një transfer të një lojtari, siç ndodhi edhe me lojtarin me ngjyrë që vajti ke pjesa e Kuksit. Kurse Kuksi ka eksperiencën e dur, skuadër e cila ka dhënë tonin 4-5 vjet, është në elitën e futbollit shqiptar, përveç investimeve që bëhet brenda, është investuar qoftë në... Jo, po thoni për Ozunin, lojtari më i mirë shqiptar sot në Europë. Apo jo? Jo, unë po them për Ozunin që bëri transfer. Ozuni do të përmendim emrin padyshim. Është një nga më të mirët në Europë për Shqipërinë sot. E ka bërë vazhdimisht Laçi këtë. Do të thonë çdo vit pothuajse ka prodhuar, është mund të themi një Udineze në thonjza e Shqipërisë. Kurse Kuksi pasaj skuadër cila i ka dhënë tonin në çdo aspekt, skuadër që luan mirë në gjitha repartet, ka pas dorë, domethënë, jo vetëm nga drejtuesit që janë tani, po dhe nga drejtuesit e tjerë, qoftë edhe nga trajnerët, siç kemi dhe nestin këtu. Ajo që është më kryesore në këto momente tregon që Partizani ka filluar të marrë frymëmarrje, por Kuksi ka dhe eksperiencën e dur për sa i përket mënyrës se si i ka zhvilluar domethënë dhe ndeshjen deri në këto momente, pa një oscilacion ndryshimin e trajnerit i cili ndryshoi domethënë në fillim të sezonit. Mendoj që Cungu është fut e njeh filozofinë e Kuksit, njeh dhe mentalitetin e kësaj skuadre. Kështu që mendoj që një ndeshje që u fitua me pak vështirësi, po mendoj që duhet vetëm rezultati. Pjesa e Laçit pasaj, ana psikologjike kryesore, ajo pjesës që Laçi luajti jashtë fushës vet, dikon shumë ke pjesa e Laçit, sepse janë djem të ri, janë djem të cilët mbase duan dhe suportin e pjesës tifoze, por ajo që është më kryesorja, Laçi kishte 2 ndeshje të cilat nuk i mori dot. Si e shikon Kuksin? E ke drejtuar në të kaluarën, e shikon afër apo larg titullit kampion? Në këto momente nuk shikoj një Kukës brillant në fush. Por mendoj ata janë gjithmonë atje, presidenti deri minutën e fundit të kampionatit nuk dorëzohet, unë këtë të jap me garanci të plot. Dhe Kuksi do jetë deri në javën e fundit të kampionatit do jetë atje për të luftuar për titull. Çfarë mendon se i mungon Kuksit momentalisht? Kuksi ti mungon një njeri zonë, një njeri që finalizon më mirë se sa Reginaldo aksionet. Unë pash ndeshje edhe me Partizanin, ata humbën në raste nga 2 metra me portën, që po t'ishte një gurës ndë një Pero Pejq, do t'ishte një rezultat tjetër, do kishe pikë më shumë.
Sa për Laçin, do e thoj 2 fjalë për Laçin. Laçi është me gjithmonë ekipi që prodhon më shumë futboll. O tu është një lojtar si Uzuni dhe ata do kenë... Pushton dhe shumë atje. Mirë, shkojmë tek materialet e tjera, shojmë barazimin e Kamzës me Tiranën dhe fitoren e luftëtarit në Krujë. Kamza dhe Tirana e mbyllin takimin e tyre në barazim 1-1 në një ndeshje prolog për llogaritë e javës së 10 të kategorisë superiore në futboll. Të dy ekipet vinin në këtë ndeshje pas rezultateve negative dhe kërkonin të merrnin maksimumin e mundshëm. Statistikat e Kamzës ishin 4 humbje dhe 1 barazim, ndërkohë Tirana vinte në fushën e lojës pas humbjes në Vlorë me rezultatin 1-0. Për të rikthyer në kronologjinë e kësaj ndeshje, në minutën e 6 janë bardhë blut që me anë të Karabesit provojnë një gjujtje nga distanca, por topi shkon në duart e portierit Abdyli. 7 minuta më pas ishte një mundësi shumë e mirë për ekipin e Kamzës. Futbollisti Idriza ka goditur në mënyrë të gabuar kur gjendej brenda zonës. Gjysma e parë e orës karakterizohet me minuta të qeta. Skuadrat mbrojnë mirë dhe rastet e pastra nuk janë prezente në fushën e lojës. Gjithsesi ato nuk mungojnë në epilog të 45 minutave të para. Fillimisht është Rulovic i cili gjendet përballë Likës, por ky i fundit bën një pritje shumë të mirë. Në frymarrjet e fundit pjesës parë kundër përgjigjet Tirana me anë të futbollistit Sentamon. Sulmuesi deli vetëm përballë portierit Abdyli, por gjuan në mënyrë të gabuar. Ky ishte edhe shansi i fundit i pjesës parë. Në 45 minutat e dyta kemi një lojë më të mirë dhe vinë dhe 2 gola nga një për secilin ekip. Është sërish sulmuesi Sentamon i cili godet, por portieri Abdyli bën shpëdhimtarin për ekipin e Kamzës. 3 minuta më pas, Greca provon me një goditje të rrezikshme, por topi shkon sipër kuadratit portës. I njëjti futbollist tenton sërish në minutën e 61, por goditja përfundon ngjitur me shtyllën. Fill pas kësaj vjen dhe goli i Tiranës, autori i cilit është sulmuesi Santanu, i cili me një diagonale nga e majta e çon topin në rrjet. 0-1 për bardhë blut. Por Tirana tregohet shumë e brish në mbrojtje dhe Kamza reagon. Pas një goditje të dënimit të ekzekutuar, portieri Lika nuk reagon mirë dhe goli vjen nga Fukui. Një gol i importuar nga Japonia, i cili natyrisht nuk feston pasi ka kaluar edhe nga skuadra e Tiranës. 1-1. Me gjithë përpjekjet e dy skuadrave nuk ka ndryshim rezultati dhe shifrat ngelen të njëjta. Bardhë blut edhe në këtë ndeshje humbasin mundësinë për të marrë 3 pikët, ndërkohë nga ana tjetër Kamza noton në ujëra të turbullta. Me këto pikë të ndara, skuadrat janë pranë njëra tjetrës. Në tabelën e klasifikimit, Tirana ka 9 pikë, ndërkohë ekipi Kamzës 1 pikë më pak, 8. Ndeshje e luftuar, por realisht kishim gjitha mundësit që në pjesën e parë duhet ta kishim ndërshkuar Tiranën, sepse me lojën e mirë dhe me rastit, sidomos i Rolovicit në fund, që në paraqit mendoj që duhet ta kishim mbyllur në avantazh pjesën e parë. Mendoj që në pjesën e dytë Tirana na vuri disi vështirësi në momentet e para të pjesës dytë, duhet t'i përgëzoj çunat sepse psikologjikisht u rikthyen ndeshje dhe arritëm ta barazonim takimin. Ndoshta në fund kishim edhe 2-3 mundësi të vogla, qoftë edhe për ta fituar ndeshjen. Një ndeshje e mirë nga ana jonë, sidomos në pjesën e dytë ekipi reagoi goxha mirë. Kishim mundësi për shënim, por që themi presim dhe ndeshjet në vazhdimsi, sepse edhe fati nuk na ka ndihmuar, themi drejtën, sepse kemi pas mundësi për të shënuar gola dhe nuk i kemi shënuar, kemi psu gola që nuk do të hanim, po them. Edhe kjo është një detyrë ime për të punuar me ekipin drejt anës psikologjike, kemi punuar me ekipi po shprehet. Gjithë problemi është se si shkohet para portës dhe si shënohet. Është një nga gjërat, një nga punët e mia që do bëj në vazhdimsi. Luftëtari i rigjen buzëqeshje në kampionat duke fituar 2-0 në transfert kundër Kastriotit, fal Vasil Shkurtajt që realizoi një dopjet. Me këtë sukses, bluzinë parakalojnë Kamzën në klasifikim dhe ngjiten në vend të 8 në kuotën e 9 pikëve, aq sa Tirana një pozicion më sipër. Savrinica debutoi me humbje në krye të krutanëve, që pas 10 ndeshjeve të para janë ekipi që rrezikon më shumë për të zbritur një kategori më poshtë. Ndeshja ishte me 2 tablo. Lojën e bëri Kastrioti ndërsa pikët i mori luftëtari, që në 45 minutat e para nuk gjuati asnjëherë në portën e Kukës. Sfida nisi me vendasi në sulm që i afrohen golit pas 9 minutash lojë pas një kombinimi të bukur në zonën e luftëtarit, por Okebuga nuk ka shënjestrën e dur. Në krahun tjetër bluzinë vuajnë shumë ndërsa asin vështirësi në manovrën sulmuese. Kastrioti luan më mirë në këto minuta dhe i shkon shumë afër avantazhit në minutën e 34.
Pasi u lëshoi një sirul nga distanca, Porrucci bën një ndërhyrje heroike, duke larguar topin në këndore por mbetet i dëmtuar, pasi u përplas me shtyllën. Gjithsesi, pas ndihmës mjekësore vazhdoi lojën normalisht. Ky fraksion u mbyll me vendasit më kërkues, por pa mundur ta gjejnë golin. Me të filluar e dyta, luftëtari kaloi në avantazh në rastin e parë të rrezikshëm. Pas një topi të humbur nga vendasit, Radovic merr fundoren dhe kroson për Shkurtajn, i cili nga brenda zonës nuk fal duke kaluar nëpërsi bluzin në minutën e 48. Kastrioti përgjigjet 9 minuta më vonë me Bardhin, i cili ka një rast të volitshëm për të tundur rrjetën, pas një aksioni të bukur, por gabon duke gjuajtur jashtë. Edhe në këtë pjesë rastet e rrezikshme janë me pikatore. Luftëtari blindoi fitoren 8 minuta përpara fundit, pas një aksioni mjaft të bukur. Pas disa pasimesh të shpejta topi shkoi te Jackson, i cili kroson në zonë për Shkurtajn, dhe ky i fundit dyfishon shifrat duke kompletuar dopjetën, ndërsa ngjitet në kuotën e 5 golave në kampionat. S'po arrim dalim aty ku duhet, s'po arrim do të dalim ke goli, s'po zgjidhim dot rastet që na krijohen përpara, pastaj me gabimin e parë ndërshkohemi. Do vazhdojmë punën, nuk do dorëzohemi. Shpresojmë dhe besojmë të jetë kalimtare, çdo ndeshje për ne do jetë maksimalisht, edhe sot çunat nuk është se nuk luajtën, dhanë maksimumin, po prap ka diçka që nuk shko. Kjo na takon neve si staf, që të punojmë gjatë javës dhe ta gjejmë ku është defekti. Një 3 pikë shumë i rëndësishëm për ne, kundrejt një kundërshtar do të thosha relativisht të vështirë, siç ishte Kastrioti. Një 3 pikë që na jep moral dhe na jep motivim për të vazhduar më parë. Nuk kemi bërë asgjë akoma, pa diskutim. Është thjesht një 3 pikësh, ka shumë ndeshje, ka shumë do të ketë shumë dallg gjatë kësaj rruge deri në fund kampionatit. Kemi patur një panoram të plot të 4 takimeve që janë luajtur në këtë javë të 10 të kategorisë superiore. Ndalemi pak tek barazimi i Kamzës me Tiranën. Çfarë do të thotë kjo për skuadrën bardhë blu? Mund ta konsiderojmë një hap fals? Jo. Sa fals? Ishte një ndeshje transfert, ishte një ndeshje ndaj një kundërshtari direkt. Në erën Mema është pika e parë. Humbje e javën e kaluar, një pikë me Kamzën. Ne askush nuk do të gjykojmë Memën për këto 2 javë, sepse Mema nuk ka një që të hapi thesin dhe të bëjnë ndryshime. Absolutisht, po trajneri i ri duhet të ketë një atmosferë të re tek Tirana. Po mundohet të bëjnë ndryshe, po e deklaron që do të bëjnë ndryshe. Ka ndryshuar disa gjëra në formacionin e Tiranës. E ka bërë skuadrën e Tiranës gati 70% futbollistë shqiptar, do të ka ndryshuar diçka nga lojtarët e huaj. Po mundohet gjithsesi duke dëgjuar në për intervista, sepse nuk e dim se ç'ka bërë brenda për të japi diçka nga ana morale psikologjike të skuadrën, kërkon me patjetër të vejë dhe diktatin për detyrat e zbatimit, sidomos me rastin e sulmuesit Mbo, që e kanë përzënë, e kanë dënuar. Shumë mirë po bën, sepse ndoshta i ka ardhur momenti që skuadra e Tiranës do të kuptojë që ka një përgjegjësi. Lojtarët duhet të marrin gjithë përgjegjësi, qoftë i huaj apo qoftë shqiptar, sepse është një skuadër me një emër të madh, dhe të shohim, të japim kohë Memës, por ndaj Kamzës unë mendoj që ka qenë një pikë shumë e vlefshme, se është një kundërshtar direkt dhe bëri një ndeshje të mirë dhe gjeti në një moment të vështirë Kamzën që ndoshta me pak fat mund ta ta kishte kaluar, ta kishte marrë 3 pikë, sepse Kamza kishte shumë mungesa dhe sidomos mungesat në repartin mbrojtje ishin shumë të rëndësishme dhe mendoj që me pak kujdes pjesën e dytë e kapi disa herë për të shënuar golin e dytë. Por unë mendoj që Tirana duhet të vazhdojë të punojë dhe të besojmë ke Mema që bashkë me grupin dhe të japin maksimumin dhe të ngrenë sa më lartë. Ajo që nuk më pëlqeu në fakt ishte deklarata e Memës kur tha unë nuk stërvis kalamaj. Si do ta përktheje ndryshe këtë? Është një formë fyese për lojtarët e Tiranës? Është retorike dhe unë besoj ke filozofia Memës. Ardi ju ka thënë, i ka të requr vëmendjen me këtë batut atyre të rriturve që kanë mentalitetin e kalamajve tek Tirana, për ta trembur disi këtë, për ta riorganizuar. Ardi është njëri që për mua ka shpirtin për t'ia dhënë Tiranës, por nuk e di ç'do të ndodh ke moduli i lojës dhe ke përbërja e lojtarëve që do të jenë prezent në fushë. Kjo është për t'u parë dhe për t'u pritur, sepse ai ka vetëm 2 javë në bankinën drejtuese të Tiranës. Unë kam shumë besim ke mentaliteti që ka dhe këtë dëshira që ka Ardi për të punuar si trajneri i Tiranës dhe besoj që shumë shpejt do të vi kthesa dhe rezultatet për skuadrën e Tiranës. Në këto 2 kronika që pam, mundohet të reqja edhe vëmendjen për diçka tjetër. Nuk e di se
nuk mund t'i vlerësoj dhe klasifikoj specialitetet dhe nivelet e specialistëve dhe trajnerëve në Shqipëri, por do të thojë që ka një numër 9 në Shqipëri si Vasil Shkurtaj, që e përmendi Dervishi përpara që mungon një lojtar për të çënuar ke Kuksi, mungon Pero Pejç. Pero Pejç nuk e di se sa mund të ketë ndryshim në raport me Vasilin. Nuk e di, besoj që Pero ka qenë më poshtë se Vasili. Sidomos Pero i fundit, pra në kohën e fundit, me atë Vasil Shkurtaj që luan sot, që luftëtari. Po ti the nuk parashikojmë. Pero i ka bërë ato gol. Po pra po në rregull. Kurse ky duhet t'i bëjë. E ka nivelin. Se po kalojmë nga i tem. Po se shumë e rëndësishme, ne skemi lojtarë të këtij pozicioni. Ky kampionati si vjetën, për shembull, një nga problemet që ka një mungesë të madhe të sulmuesve kryesorë. Dhe mendoj që Reginaldo nuk po prodhon shumë. Partizani nuk ka sulmues, po organizon ndryshme sulmin, duke thënë në thonjza 900 fallës. Tirana gjithashtu ka probleme. Korça ka problem një Krasniqi, një Otogjon, nuk po gjen vërtet. Bushiç, që është lojtar me shumë eksperiencë kampionatit shqiptar, nuk po gjet. Dhe një nga gjërat më të mira, por për fatkeqësitë atë ideale që është ke një skuadër modeste, siç është luftëtari, po të kishe qenë. Po aty te luftëtari shkëlqeu Bregu, shkëlqeu Abaza, shkëlqeu. Po si vjet ai është vetëm. Vjet ishte. Mos e sulmon luftëtarin. Jo, vjet ishte me 2 lojtar jashtëzakonshëm, që edhe po ti shikoja me kujdes, plus dhe pak a shumë dhe Roca. Por një nga sulmuesët kryesor për mendimin tim është ajo që po diskutonin edhe me lirimin, është Shkurtaj. Por në këtë moment është në një skuadër që nuk po prodhon dot dhe ai është hije. Jam shumë i bindur që ai lojtar, po të ishte në një skuadër tjetër, do kishim një sulmues të jashtëzakonshëm kampionatit. Nesi të lutem, Skënder Gega e njeh shumë mirë atë. Sepse ai ka pas në ekipin kombëtar shpresa. Nuk ka rëndësi se sa e njeh shumë mirë, por është me kontratë, është me kontratë. Ju lutem, pse ju mendoni që lojtarët që transferohen janë pa kontrata? Po jo, askush nuk e mendon. Çka lidhje kjo fare që thoni ju? Të hedh poshtë sekondun. Ai mund të jetë me kontratë, po nëse ti afron. Me kontratë ishte edhe Abaza edhe Bregu. Me kontratë ishte edhe Neymar. Tashi nuk është kohë. E paguaj 240 milionë dhe e mori. Atëherë paguaj merkato. Po nuk po krahasoj lojtarë, vlerat e lojtarëve, po krahasoj mënyrat, po më kuptohet, falenderoj. Pra mënyra për të transferuar është shumë e thjeshtë edhe pse është në kontratë. Në janar. Në janar. Janari erdhi, tratativa duhet kishin filluar. Nëse do, po mirë pra kështu punohet faktën, ati ku jeton ti perëndim kështu punohet. Nëse do të kujtojmë me 31 dhjetor këta që ta marrin në janar. Jo, me planet e çdo klubi janë të bëra dhe tratativa duhet në 5 minuta. Pak fjalë Lirimi thotë që klubet kryesore që kanë objektiv do të jenë që kanë para që ta marrin. Klubet kryesore duhet ta kishin marrë çyn qershor të lojtar. Ka problemet e Tirana? Jo, unë do të thosha këtë, Enkeleida, që kjo javë ndoshta u duk si java e të barabartëve, po për sa i përket ekipeve të cilat luajtën, qoftë në nivelin e lojës, po qoftë në renditjen. Domethënë, Tirana, Kamza janë në të njëjtin nivel loje, pak a shumë janë edhe në të njëjtin renditje. Edhe ajo që pam pak më parë, Laçi, Kuksi kanë të njëjtin pozicion renditje, por edhe të njëjtin strategji loje. Në të njëjtat nivele ishte edhe luftëtari me Krujën, në të njëjtat nivele ishte edhe flamurtari me Teutën, qoftë në pikë, qoftë në renditje, dhe ndeshja e nesme Partizani Skënderbeu përsëri janë të njëjtat ekipe, i parë me të dytin, dhe besoj që kjo javë ishte java e të barabartëve dhe nuk bën gjë tjetër përveç se dhanë ose qëndruan në këto rezultate ku barazimet më shumë predisponuar. Ishte një frymarrje thellë për luftëtarin ky 3 pikësh e ngjiti në klasifikim ndërkohë që Kamza bie poshtë në zonën e ftohtë. Janë aty me të shpash 9 pikë. Një pikë diferencë është. Jo, po edhe Tirana duket është 9 pikë. Janë aty 2, 9, 1, 8 edhe pastaj 4. Patjetër që është të fitosh me kundërshtarin direkt. Fitosh jashtë, po luftari nuk luan keq. Puna është që të gjithë luajnë në një nivel, luajnë mirë, ai sa për të qenë domethënë një shkallë më larg se luftari, në fund fare kemi të bëjmë me një grup ekipesh që me përjashtim të Kastriotit që në një farë mënyrë do në është më mbrapa tjerve, pjesa tjetër pastaj është shumë e vështirë për t'i dalluar, edhe këto që se ky ishte luftari që luan të mirë, po mundej, kjo është Tirana që pretendonim edhe është aty, Kamza që nisi me vrullë dhe pastaj ngeli rrugës. Pra, janë ekipe, janë ndeshje, janë fusha në cilat luhet që nuk kanë, me shumë nuk kanë emocionet e tifozeris, janë si ndeshje servitore, cilat edhe shumë për qëndrim, ose shumë entuziazm, shumë adrenalin nuk prodhojnë të lojtarët, dhe
ajo që duhet bëjt diferencë, pra mobilizimi, fusha jote, tifozi, objektivat, akoma nuk kanë prodhuar, ose nuk prodhojnë atë që duhet ishte diferencë. Unë nuk shofë. Deri tek luftëtari, pra luftëtari, Tirana, Kamza dhe pjesa tjetër, hiq Partizanin pjesët e më duke në aty do më gjithë. Mirë, në fakt java nuk është e plotë dhe nuk mund të quhet e plotë edhe pas super sfidën Partizani Skënderbeu që do të luhet nesër, kuptohet që na privojnë nga mundësia për ta ndjekur, për ta shijuar dhe për ta analizuar këtu në panele dhe për shkak të ndryshimeve që çdo javë bën kalendari Superligës dhe asnjëherë nuk po i kuptoj dot arsyet. Megjithatë, pas publicitetit që kemi në këto çaste, do të ndjekim një prognozë të këtij takimi më të rëndësishëm të javës. Partizani shkon me moralin e lartë në përballjen me Skënderbeun që do të luhet të hënën orën 19 në stadiumin Selman Stermasi. Dy pretendent për titull përplasin brirët në atë që mund të quhet një klasike e futbollit shqiptar në dekadën e fundit. Kryeqytetasi nuk e njohin fjalën humbje që pas disfazës në përlog të kampionatit dhe pikërisht përballë kanë të njëjtin ekip që i imposhti, nga Skënderbeu te Skënderbeu. Ai ka forcën e ekipit Skëndergegës për të thyer kampionët dhe të marshojë drejt titullit. Këtë do ta tregoj fusha. Në përfundim të fazës së parë, demat e kuq kryesojnë dhe shihen si favoritët kryesor për të triumfuar, por në krahun tjetër qëndron një ekip që ka fituar 7 herë në 8 vitet e fundit titullin. Trajneri Skëndergega u shfaq entuziast në konferencën për shtyp, ndërsa e ndezi sfidën duke deklaruar si të kujt janë më lart se kundërshtari. Gjithashtu ai sqaroi edhe çështjen trashi. Unë besoj se Skënderbeu është një ekip për të respektuar, është një ekip kampion, është një ekip që ka kualitet, por problemet e tyre janë të tyre. Ne po mundohemi edhe po punojmë të shfrytëzojmë dobësitë e tyre, edhe kaq. Tërë pikë është shumë e rëndësishme për ne, për vazhdu këtë vazhdimësi e për të marrë renditje. Është e rëndësishme e për të arritur këto duhet shfaqim lojë të gjithë potencialin, arsenalin që ne kemi. Unë kam preferuar gjithmonë të kemi lojtar të disiplinuar edhe korrekt. Prandaj edhe trashi nuk është i larguar, është pjesë e jona. Unë ashtë më tepër i dash edhe besimi për të bërë kapiten. Në një moment harroj se është kapiten, por nuk është se është smallëzuar pak. Në krahun tjetër Orges Shei duke pranuar forcën e kundërshtarit. U shpreh se nuk i trembet Partizanit. Dëmtimet shqetësojnë stafin teknik. Megjithatë, trajneri Dursak është i bindur se ata që do të luajnë do të japin maksimumin për të marrë më të mirë nga kjo ndeshje. Për vetë pozicionet që jemi dhe për vetë strukturën e skuadrave që kemi, besoj se është ndeshje tepër emocionose. Ne na ditë për detyrë që të bëjmë maksimumin tonë dhe duke bërë maksimumin tonë sigurisht që të pikët do të vinë. Javë e vështirë për ne për sa i përket dëmtimeve, sepse plot 3 lojtarët tonë të kryesorë nuk janë stërvitur 100% me grupin. Ne jemi të përqendruar tek skuadra e jonë, nëse kundërshtari mund të ketë situata nga më të ndryshme, nuk besoj se duhet ndikohemi ne, edhe të shkojmë atje për të bërë më të mirën tonë. Në mungesë të hoxhës së dëmtuar, Partizani pritet të zbresë në fushë me Gjikën në port, përpara tij Belica dhe Atanda. Ibrahimi konfirmohet në krahun e djathtë, ndërsa Kalari në të majtë zvendëson trashin e pezulluar. Në qendër të mesfushës do të luajë Telushi dhe Hila, me Hasanin, Malën dhe Mensa përpara tyre, në mbështetje të Bardhit në majën e sulmit. Në krahun tjetër Skënderbeu do të ketë mes shtyllave Teqan. Në qendër të mbrojtjes pritet të aktivizohet Sambu nëse Radas nuk ja del për krah Alitit. Vangelisi zakonisht në të djathtë ndërsa Abazi në të majtë. Në mesfush mungon Muzaka dhe vendin e tij pritet Amar Guezhe, që do të luajë për krah Ditës dhe Lulajt. Në majën e sulmit do ta nis Otto John, i cili do të ketë mbështetjen e Gripshit dhe Bregut. Rikthimi në atmosferën e bukur të Partizanit Skënderbeu, ndeshja që në një farë mënyrë do të vendosi dhe kreun e Superligës pas këtij takimi që do të luhet nesër. Si e shikon këtë sfidë? Dervishi, një super ndeshje. Le të themi që është ndeshja më interesante e dekadës fundit. Kjo është vitrina e Superligës. Ndeshje që ka të 3 rezultatet, me që bastet janë... është dhe në akoma dhe pak. I ka të 3 rezultatet, janë luft titanësh, do fitoj kush do shfrytëzoj ato pak raste që do t'i krijohen. Ajo skuadra do fitoj. Çfarë është ky Partizan? A ka ndryshuar nga Partizani që drejtoi dhe deri ku mund të shkojë? Çdo ekip ka ato vlerat e veta, nuk mund të them. Po ky Partizan ndryshon një diçka, është një grup shumë pozitiv, një grup që megjithmonë janë të bashkuar dhe një grup që nga minuta e parë deri minutën e 90 kanë besimin që mund të fitojnë ndeshjet. Dhe kjo është gjë më pozitive që ka ky grup.
Pastaj dhe nga ana presidencë e klubit është shikoj më qetësi në këtë klub. Nuk shikojmë ato në thonjza gabimet që u bëshë më para. Ndërse Partizani, si do që dali kjo ndeshje, është pretendenti kryesor për fitimin e titullit. E shikon Partizanin pak më superior për para kësaj sfide, po them në raport me vitet e tjera, po kohën kur ti ke drejtuar Partizanin? Nuk mund të them që është më superior, se çdo skuadër ka ato kualitetet e veta. Nuk mund bëj dot një garë Partizanit me para 2 vjetësh me këtë Partizan, për shumë. Partizani e Kubanit, për mendimin ka qenë Partizani më i fortë i gjithë viteve. Po, ky është grupi. Futbolli është një lojë grupi dhe fiton në ekipi që është më i bindur, më i unitur për të fituar ndeshjen. Por mos harrojmë që ka përballë dhe Skënderbeun. Në ato vite e thumboje shumë Skënderbeun Dervishi. E thumboja? E thumboja, e ngacmoje, sidomos përpara sfidave të tilla. Kundërshtarët janë për të ngacmuar, nuk janë për të falendëruar. Duhet edhe ti provokosh në disa që ti humbësh pak vëmendjen. Për shembull, çfarë provokimi mund të lëshoje sot për ta? Nuk kam çfarë them nga pozicioni që jam, nuk jam drejtues. Vërtet, tani nuk jemi i Partizanit. Tash tani do që të ketë futboll sa më të bukur, që ta pëlqejnë gjithë, nuk ka më lidhje me ngacmu tani. Tani është thjesht si gjithë ne. Jo të desha të sillja pak atë atmosferën e disa viteve më përpara, kur tani ishte një personazh vërtet interesant dhe ishte shumë mediatik në atë kohë, ishte shumë interesant, duke edhe një formë mbrojtje për qëndruar mbrojtur. kësaj linje që ne gazetarët e duam pak të skupin brapa. Unë me nese kemi punuar gjithmonë sulmit dhe kur përpara ndeshjes Partizanit, që ishte te Kuksi, kam sulmuar disi Partizanin. Ishte një lloj forme për të larguar ekipin nga presionet e asaj jave. Ishte diçka më tepër e studiuar me trajnerin. Në atë rast me Nestin, në vende të tjera me Agostinello dhe me Starovën. Por unë nuk kam gjë me Skënderbeun, nuk jam armiku i Korçarëve. Kjo është. Unë mendoj që ndeshja nesër është ndeshje tamam me elitës futbollit shqiptar, se është vendi i parë me vendin e dytë. Janë 2 skuadrat për momentin më të mirat, duke pas parasysh që është një Skënderbeu që e dim kush është, por që unë mendoj që Partizani ka një plus, sepse në qoftë se nesër nuk do luaj as Radasi dhe as Muzaka, është një plus i madh shumë për Partizanin, sepse të dy këto janë të dy lojtarë. Mungesa që do të ndihen te Skënderbeu. Jashtëzakonisht, sepse janë të lojtarët e boshtit, lojtarët e eksperiencës ke Skënderbeu, lojtarët që dinë të majnë një presion për ndeshje të tilla. Kështu që unë mendoj që është një plus i Partizanit, por gjithsesi mendoj që nesër ndeshja do jetë shumë interesante dhe do të shikojmë 2 filozofi. Një filozofi të re të Partizanit Gegës dhe vazhdimin e filozofisë të vjetër të Skënderbeut. Kjo është një gjë interesante që do na e shoj kureshte nesër. Sa rëndësi kanë pankinat nesër, drejtimi dhe trajnerët në këtë supersfidë? Normalisht, tani është pjesë kryesore. Do të thënë një trajner i mirë lexon ndeshjen mirë gjatë 90 minutave. Por mos harrojmë një gjë që eksperienca bën të veten. Po të shikojmë me pjesë eksperiencën, natyrisht Gega ka eksperiencë më të madhe, megjithatë skuadra e Skënderbeut është skuadër që ka qenë kampione kaq vjet edhe ai e ka parë nga brenda fushës, kështu që mendoj që ai do ta lexojë mirë. Kurse pjesa tjetër pastaj Gega ka bërë një gjë të mirë që mendoj që ke Partizani ndihet toni trajnerit dhe ajo që është më kryesorja dhe fjala e tij për sa i përket qoftë drejtimit, po qoftë edhe organizimit të grupit, deri këto momente është në ekselent. Kështu që tregon që është edhe në vend e parë. Partizani nëse do të fitojë kampionat, mbase Gega ka thënë që unë nuk kam objektiv në fillim, po do t'i bëjmë gjërat hap pas hapi, mendoj që ndeshja nesërme do të jetë shumë e kujdesshme. Ajo që është më kryesore në këtë ndeshje, se Skënderbeu ka dhe eksperiencën e dur brenda grupit, do të jenë me tonet qeta dhe pjesa më kryesore ke Partizani në këto momente që ne flasim është se ka dalur ke filozofia vet, me vrullin e vet, dhe ajo që kërkon Partizani, domethënë në filozofinë e vet, do gjithmonë që brenda paktën fushës vet, përveç se të fitojë ndeshje, po të prodhojë edhe lojë. Kurse në aspektin tjetër, pastaj problemet që kanë qenë brenda kampit, nga ana profesionale, në lidhje me lojtarët, loz apo s'loz dikush, ajo është politika e klubit, janë rregullat e klubit që mendoj që për momentin Partizani ka zgjidhur edhe me tonet qeta, por nuk i kanë nxjerrë këto problemi që ka brenda dhomave të zhveshjes, nuk i kanë nxjerrë shumë siç vitet e tjera që ka pas shumë probleme, qoftë në media, po qoftë edhe në ambientet ndryshme. Për te kornizës analizës tekniko-taktike, Lirim, çfarë do thoshim për këtë supersfidë? Unë në këtë sfidë njoh nga afër dhe shumë mirë,
trajnerin e Partizanit dhe presidentin Skënderbeu. Janë dy persona tip në elitën e kampionatit shqiptar sot për sot, të cilët e njohin dhe e duan futbollin në mënyrën më interesante të mundshme, të paktën në Shqipëri, dhe parashikoj dhe mendoj që do të jetë një ndeshje shumë e mirë nesër, një ndeshje midis skuadrave që po luajnë futbollin më të mirë të kohëve të fundit në Shqipëri. Megjithëse Partizani ka një ndryshim sepse Gega, duke marrë besimin e presidencës, ka krijuar një autoritet dhe profil tjetër përballë lojtarëve të Partizanit, që për hir të vërtetës kanë pasur oscilacione të shumta në marrëdhënien midis tyre dhe në raporte trajner-lojtar e tjerë me drejtues. Sot ka një frym tjetër, ka një frym të unifikuar, rasti trashish për të nënvizuar dhe për të marrë shembull. Pra Partizani di të marrë dhe masa të forta përballë atyre që ndoshta mund të aprishin të frym dhe këtë atmosferë. Ndërsa ke Skënderbeu nuk ka çfarë them, Skënderbeu me presidentin Takaj, sepse nuk mund të them gjë për Gesin, është mjaft i ri si trajner dhe nuk mundet që neve të japim vlerësime kaq shpejt sepse nuk do të bëjë mirë dhe atij, por të vazhdoj rrugën që ka nisur për ta drejtuar këtë skuadër, ndërsa Takaj është një njohës shumë i mirë i kampionatit shqiptar, një njohës shumë i mirë i futbollit dhe një president i sprovuar tashmë me shumë tituj në radhë. Urdhëro? Shumë i suksesshëm për futbollin. Me shumë tituj në radhë. Kështu që duke i njohur këta dy eksponentë të rëndësishëm përballë kësaj sfide, e parandjej dhe e parashikoj që do jetë një takim shumë i bukur dhe shumë interesant me vlera për futbollin shqiptar. E ndjeve shyti që të mungoj kjo sfidë në fundjavë, si gjithmonë, pa diskutim? Se kuptoj, dikush do na shpjegoj sepse luhet hënën, e përsërisim çdo javë që ndeshja më e rëndësishme nuk ka pse del të hënën, duhet ishte dielën, po. E drejta televizive? Duhet të ketë, pse di. E drejta televizive është vendosur një kalendar, nuk e kuptoj se si prishet kalendari çdo javë, kur të hënën nisësh me idenë që ndeshja do luhet të premten, ndërsa të mërkurën ka kaluar të hënën një amulli, brenda amullisë ngjarjeve shqiptare që kanë lidhje me futbollin. Nëse ka një arsye, ose të jepet një shpjegim sepse çdo të hënë ndodh nga ndeshja më e rëndësishme. Kjo do ishte ndeshje që orarin e përshtatshëm të dielën, kur njerëzit janë pushim, të hënën njerëzit jo të gjithë kanë mundësi të shkojnë. Megjithatë, e rëndësishme është që nuk duhet humbur. Kush ka mundësi, kush është në Tiranë, duhet të shkojë ta shohë. Pastaj edhe në televizion do ishte e vlefshme. Shpresojmë të jetë kohë e përshtatshme, shpresojmë të ketë njerëz në stadium edhe dhe mos bjerë shumë shi, nesër parashikohet një ditë me shi në fakt, shpresojmë që mos ta dëmtoj ndoshta dhe... E për të shi këshu, do paktën 2 orë të ndeshjes mos të bjerë shi. Kur luhet në jashtë, është pjesë e saj, por unë besoj që është edhe një moment, nuk the moment decisiv përfundimtar, por nëse fiton Partizani, shkojnë 5 pikë edhe janë shumë, nëse pastaj fiton Skënderbeu, kthehet përsëri ajo rivaliteti i këtyre 2-3 viteve. E rëndësishme është që të shikojmë një ndeshje që ja vlen, pastaj pjesa tjetër e llogarive i takon klubeve. Okej, Ëngjëll? Tani më goditi që unë jam dhe tifoz me Partizanin, kështu që besoj që do bëjmë këtë pjesën edhe mbylljen dhe të analizës. Problemi është që Partizani është nga ekipet më harmonike të këtij kampionati sot për sot. Jo se kjo harmoni nuk ekziston të Skënderbeu. Por Partizani ka dhe pjesën e motivit. Tek Skënderbeu mungon motivi. Nga ana tjetër, Partizani ka të gjithë lojtarët e barabartë dhe të gjithë mbajnë peshën në mënyrë të tillë që shpresojnë deri në minutën e fundit që ne do të arrijmë si grup objektivin kryesor që është titulli kampion dhe mendoj dhe besoj që Partizani të paktën këtë vit e meriton ta marrë titullin kampion. Pasi ka vite që ka filluar po ecte, ngeste, nuk po ecte do të ritmin e Skënderbeut, ndoshta Skënderbeu për 1001 arsye dhe për ato që kemi diskutuar për kampionatin e kaluar, është tërhequr nga motivi, është tërhequr nga ajo sfida e madhe. E shikon themeli më të fortë për titullin kampion këtë vit? Kështu që besoj që Partizani jo vetëm thjesht e meriton se është për momentin më mirë, por Partizani e meriton sepse edhe investimet që janë bërë taktikisht, teknikisht Partizani është të paktën më lart deri në këto momente se të gjitha ekipet e tjera. Për sa i përket ndeshjes, pse është lënë të hënën, edhe unë mendoj këtë që tha dhe tani është një veprim ndoshta jo i drejtë për vetë faktin që ty të vinë dhe tifozë nga Korça, nesër është ditë e hënë, ditë jave, fillimi, ata që mund të bëni pushime dhe weekendi fare mirë mund ta bëni edhe në Tiranë të vinin shikonin edhe këtë ndeshje që ishte ndeshja e parë e këtij kampionati dhe më e rëndësishme. Shpresoj të mos jetë punë bastesh edhe punë
të tjera i gjera nga ato Jo, thotani, Basta do mbyllen, nuk besoj se është punë Basta. Jo, punë Basta është edhe nga jashtë, se kemi akoma të hapur e gjerat, dhe ndoshta të paktën këto ndeshjet e këtyre ekipeve, të cilët janë pretendente, duhet të lihet një ditë edhe më rezervuar dhe që të ketë mundësi që gjithë teleshikuesit t'i ndjekin. Okej, mirë, me që Dervishi nuk na bëri asnjë batut apo asnjë ngacmim në lidhje me sfidën Partizani Skënderbeu, sot në rrjetet sociale madje është bërë një humor i jashtëzakonshëm, qarkullon një meme shumë interesante që flet pikërisht për Superligën dhe pikërisht për një nga skuadrat që do të përballet nesër. E shohim bashkë dhe rikthehemi sërish në një diskutim. Ti faccio una domanda. Chi vincerà la Superliga? Partizani! Ti faccio una domanda. Mirë, me që s'deshe ti ta bëje batutën e bëri vetë pre. Do është të diçka, gabimi vetëm që mund bëj Partizani është që të mendoj që Skënderbeu nesër do vi, është i pa motivuar, në qoftë se mendojnë ashtu, dhe kënë të vështirë. Skënderbeu është gjithmonë aty, gjithmonë mbrapa të presi gabimet e Partizanit. Partizani ka i garanci më shumë, ka dhe tifozët. Ka një gjë, kjo meri që përsojmë është për faktin që ta i di mirë që Skënder Gega është me pasaport amerikane. Gjithmonë është një lidhje, gjithmonë ishte edhe Kim Jong-u i Kores që ishte bërë një meme të tillë në fakt, edhe janë meme që kanë qarkulluar edhe po ngjallin shumë interes në rrjetet sociale orët e fundit përpara takimit. Po ngjallen, po se kanë disa vite që nisën e ndalojnë këtë radhë, po e ndjenë, e rëndësishme është mos marrin pozën e triumfatorit pa mbaruar kampionati. Mos fillojnë t'i bëjmë presion ekipit duke i kërkuar me çdo kusht, çdo javë fitoren. Tifozët e Partizanit kanë ngellur, kanë përshtypjen në tifozët më besnike dhe më zgjeruar, më kombëtar, pra në çdo qytet shtëpisë partizanit, por ky është një ekip që duhet lënë gradualisht të maturohet, është ekip i mirë, për mendimin tim luan futbollin më cilësor deri në këto javë, kot nuk është atje në maj, se në fund fare kampionati prandaj ka një klasifikim, një nxjerr renditjen sipas meritave, por është kollaj, është një nga ato makinerit delikate që po u trajtua mirë, prodhon dhe ecën përpara, po u keq përdor dhe presioni i gjithë ambientit, presioni i gjithë atyre që tashmë rikthehen me entuziazëm për të thënë jam tifoz i Partizanit, duhet të tillë për ta mbështetur, jo për ta penguar, ose jo për ta frenuar. Okej, mirë, në fakt, vetë fakti që ndeshja luajt të hënën na privon nga një diskutim dhe një analizë detajuar dhe hollësishme këtu në studion e Fairplay, por ne do të takohemi sërish fundjavën tjetër. Java tjetër do të prodhoj një sfidë të re për kampionatin, për Superligën, ndoshta regjia do më ndihmojë edhe me çiftet që do të kemi përpara javën tjetër, do të kemi rezultate, do të kemi përballje shumë interesante, të cilat do të marrin përgjigje dhe diskutim në panelin ton këtu në Fairplay, Teuta Tirana, Kuksi Flamurtari, Luftëtari Laçi, Skënderbeu Kastrioti dhe Partizani Kamza. Janë përballjet e javës së 11 të Superligës. Do ta mbyllim këtu me Superligën me urimin që të kemi një ndeshje të bukur me tifozëri dhe që të prodhoj spektakël. Këtë duam. Larg incidentet dhe larg çdo gjë tjetër që dëmton futbollin brillant që na dhuron Partizani Skënderbeu. Java që vjen ka ndeshje shumë të forta dhe janë ndeshje që edhe mund të diskutosh nëse do kemi kohë, sepse janë ndeshje shumë janë vërtet të rëndësishme, por tani kemi ardhur në limite sepse dua të jap dhe pak hapësirë në fakt kategorisë së parë të futbollit. Është luajtur java e 7, atje materiali na sjell në detaje gjithçka ka ndodhur në 20 skuadrat e kësaj kategorie. Në javën e 7 të kategorisë së parë të futbollit në grupin A, Dinamo dhe Vllaznia nuk ja kanë dalë të fitojnë takimet e tyre në transfert, përkatësisht kundër Ilirisë dhe Shënkollit. Skuadrat janë ndarë pa shënuar asnjë gol në të dyja sfidat. Vllaznia më në fund është ndalur në një transfer delikate si ajo e Shënkollit. Në fakt edhe trajneri Hasan Lika në prag të kësaj sfide kishte paralajmëruar se kjo transfer ishte ndryshe dhe do t'i vinte shkodranët në vështirësi. Vllaznia nuk arriti dot të shënonte, ndërsa portieri vendas ka treguar një nivel të lartë. Vllaznia nuk është era parë që ndalin në kampionat, se kemi ndalë edhe miqësore,
por gjithsesi ne ishim përgatitur për këtë ndeshje, kur kuptoj që ishte ndeshje e vështirë, lushim kundër një ekipi si Vllaznia, e cila është pretendent kryesor për daljen në Super League. Besoj i treguam ato vlerat tona, me ato pak gabime, si loja mund të shkote, mund të fitote Vllaznia, mund ta fitoshim edhe ne, por nëse shkoi loja barazimi ishte më i drejtë. Mendoj se kemi hyrë pak me vonesë në lojë. Në 20 minuta e para mendoj se Shënkolli ka luajtur më mirë, na ka vënë vështirësi, por gradualisht skuadra ka reaguar dhe pastaj kemi administruar lojën. Sidomos pjesën e dytë kemi krijuar edhe volum loje, por nuk kemi arritur dot të dalim ke goli. Sigurisht edhe për merit kundërshtarit dhe për merit portierit. Na takon ta fitoshim në ndeshje. Gjithsesi meritet e kundërshtarit që u mbrojt mirë, që me forca shumë dhe shpeshherë pastaj kërkohet ta kapte në befasi në kundërshtum, gjë që ndodhi në pjesën e parë, po mendoj në pjesën e dytë jemi përmirësuar në aspektin mbrojtjes se nuk e kemi luajtur kundërshtarin në rrezik. Ndërsa në takimet e grupit B, në takimin mes Besës dhe Ignatias është shënuar vetëm një gol nga Mihani. Goli shënuar nga pika e bardhë dhe penaltis që i dha fitoren e artë Kavajasve. Në sfidat e tjera, Turbina barazoi pa gola ndaj Orikumit, ndërsa mungoi goli në sfidën e zhvilluar në Loni Papuqiu mes Apolonis dhe Tomorit. Një episod i minutës së 91 ka ndezur gjakrat në këtë sfidë, pasi një penalti e padhënë nga kryesori Albano Stolaj mund të kishte ndryshuar fatin e ndeshjes. Nga ana tjetër, Bylisi mori një fitore minimale në shtëpi përballë Pogradecit dhe vendimtar ishte goli i nigerianit Bei në minutën e 36. Ekipi trajnerit serb Dovedan pati shumë raste dhe loja në tërësi ishte e bukur dhe kështu ballqotët morën fitoren e tretë radhësi, duke mos ju shkëputur kreu të renditjes. Unë jam shumë e mërzitur me thënë drejtën sepse nuk e prisa këtë rezultat, edhe loja prodhoi shumë raste në favor tonë. Më vjen i natë sepse prodhojmë dhe nuk shënojmë. E rëndësishme është që të besojmë dhe me forcat shumëta të shkojmë përpara tani, të shkojmë përpara. E kishim përgatitur ndeshjen mirë. Po të thoshim para ndeshjes për një barazim do isha okej, do i filmosja. Por ashtu si shkoj loja, pastaj është gjuna që duhet ta kishim fituar. Duhet të nuk kemi vazhdimsi, jemi me fragmente gjatë 90 minuta dhe kjo s'më pëlqen. Me kategorinë e parë vim në fund të mbrëmjes tonë sportive. Falenderoj miqtë e ftuar këtu në panel për analizat dhe diskutimet që bën në lidhje me temat që kishim ngritur dhe trajtuam sot. Zotrin Dritan Dervishi, profesor Artan Shyti, Ëngjëll Musaj, Ernest Gjoka, Eduard Xhupa dhe Lirim Zalla. Ju falenderoj dhe ju me miq që na keni ndjekur deri në këtë orë të vonë për të parë diçka më tepër nga ajo që prodhon futbolli në fushën e lojës. Miru takofshim të dielën e ardhshme bashkë me Fairplay. Tani po ju lë në shoqërinë e momenteve më të bukura të ndeshjeve. Natën e mirë.